Gjoni, kapitulli 1. Në fillim ishte fjala, dhe fjala ishte me Perëndin, dhe fjala ishte Perëndi. Ai, fjala, ishte në fillim me Perëndin. Të gjitha u bën me anë të tij, fjalës, dhe pa atë, nuk u bë as edhe një nga ato që janë bërë. Në të ishte jeta, dhe jeta ishte drita e njerëzve. Dhe drita ndrit në errësirë, dhe errësira nuk e kuptoi. Që një njeri i dërguar nga Perëndia, emri i tij ishte Gjon. Ky erdhi për dëshmim, që të dëshmojë për dritën, që të gjithë të besojnë në anë të tij. Ai nuk ishte drita, por erdhi që të dëshmonte për dritën. Ai, fjala, ishte drita e vërtetë, që ndriçon çdo njeri kur vjen në botë. Ai, fjala, ishte në botë, dhe bota u bë me anë të tij, dhe bota nuk e njohu. Erdhi të vetët dhe të vetët nuk e pranuan, por të gjitha atyre që e pranuan, ai u dha pushtet të bënë bitë të Perëndis, atyre që besojnë në emrin e tij, të cilët nuk lindën as prej gjakut, as prej vullnetit të mishit, as prej vullnetit të burrit, por prej Perëndis. Dhe fjala u bë mish dhe ndenjë ndër ne dhe ne soditëm lavdinë e tij, si lavdia e të vetëm lindurit nga ati, plot hir e të vërtetë. Gjoni dëshmoj për të dhe thirri duke thënë: "Ky është ai për të cilin thash, ai që vjen pas meje zë vend para meje, sepse ishte për para meje." Dhe në të gjithë morën prej plotësisë të tij, hir mbi hir. Sepse ligji u dha nëpërmjet Mojsiut, por hiri dhe e vërteta u bën me anë të Jezu Krishtit. Askurse pa Perëndin kurrë, i vetëm lindur i birë që është në gjirin e atit, ai e bëri të njohur. Dhe kjo është dëshmia e Gjonit, kur judenti dërguan nga Jeruzalemi priftërin dhe levit për ta pyetur: "Kush je ti?" Dhe ai rrëfeu, edhe nuk e mohoi. Dhe rrëfeu: "Unë nuk jam Krishti." Dhe pyetën: "Çfarë pra? Elia je ti?" Dhe ai tha: "Nuk jam." "Profeti je ti?" Dhe u përgjigj: "Jo." Atëherë i than: "Kush je ti?" Që t'u japin përgjigje atyre që na dërguan. "Që thua për vetën tënde?" Tha: "Unë jam zëri ati që thërret në shkretë të tjerë. Drejtoni udhën e Zotit, si kurse tha profeti Isaia." Dhe ata që ishin dërguar, ishin nga farisejnët dhe pyetën e i than: "Atëherë, pse pa gëzon, kur nuk je Krishti, as Elia, as profeti?" Gjoni u përgjigje atyre, duke thënë: "Unë pa gëzoj në ujë, por në mesin tuaj është ai që ju nuk e njihni. Ai është ai që vjen pas meje e zë vend para meje, të cilit unë nuk jam i denti zgjidhë rripat e sandaleve." Këto gjëra ndodhen në Betabara, për te Jordanit, ku Gjoni po pagëzonte. Të nesërmen, Gjoni e pa Jezusin që po vinte drejt tij dhe tha: "Ja, qengji i Perëndis që ngre mëkatin e botës. Ky është ai për të cilin unë thash, mbas meje vjen një burr që ka zënë vend para meje, sepse ishte për para meje. Dhe unë nuk e njihja, prandaj erdha të pagëzoj në ujë, që ai të zbulohet Izraelit." Dhe Gjoni dëshmoj duke thënë: "E pash frymën, duke zbritur nga qielli si pëllumb dhe qëndroi mbi të. Dhe unë nuk e njihja, por ai që më ndërgoj të pagëzoj në ujë, më tha: "Ai, mbi të cilin do të shikosh të zbres fryma dhe të qëndrojnë mbi të, ky është që pagëzon me frymën e shenjtë." Dhe unë pashë dëshmova se ky është biri Perëndis. Të nesërmen, Gjoni qëndronte përsëri atje dhe dy nga dishepujt e vet. Dhe duke ngulur sy mbi Jezusin, që po ecte, tha: "Ja qengji i Perëndis." Dhe të dy dishepujt dëgjuan atë duke folur dhe ndoqën Jezusin. Atëherë Jezusi u kthye dhe kur pasë po e ndiqnin, u tha atyre: "Ç'kërkoni?" Dhe ata i than: "Rabi," që e përkthyer do të thotë mësues, "kurri?" Ai u tha atyre: "E ani e shikoni." Erdhën dhe pan kurrin te ai dhe ndenjën atë ditë bashkë me të. Por ishte rreth orës së 10. Andrea, vëllai Simon Pietrit, ishte një nga ata të dy që e dëgjuan këtë nga Gjoni dhe ndoqën Jezusin. Ky gjeti më parë vëllain e vet, Simonin, dhe i tha: "E gjetëm Mesian që e përkthyer do të thotë
Krishti dhe i prindët e Jezusi. Atër Jezusi e pa dhe tha, ti e Simoni, biri Jonas, ti do të quesh Kefa, që përkthyer do të thot, gur. Të nesërmen, Jezusi donte të dilte në Galile, gjeti Filipin dhe i tha, diqme. Dhe Filipi ishte nga Betsaida, nga qyteti Andreas dhe i Pietrit. Filipi gjeti Natanaelin dhe i tha, e gjetëm atë, për të cilin shkroi Mojsiu në ligjit dhe profetët, Jezusin, të birin e Jozefit nga Nazareti. Dhe Natanaeli i tha, a mund të dalë diçka e mirë nga Nazareti? Filipi i tha, eja e shiko. Jezusi pa Natanaelin që po vinte drejt tij dhe tha për të, janë një izraelit i vërtet, tek i cili s'ka mashtrim. Natanaeli i tha, nga më nje, Jezusi u përgjigjë dhe i tha, të pash kur ishe nën pemën e fikut, para se të të thërriste Filipi. Natanaeli, duke përgjigjur, tha, mësues, ti e biri Perëndis, ti e mbreti i Izraelit. Jezusi u përgjigjë dhe i tha, sepse të thash se të pash nën fik, ti beson, do të shohësh gjëra më të mëdha se këto. Pasaj tha, në të vërtet, po i them se tash tutje ju do të shihni qiellin e hapur, dhe Engjëjt e Perëndis duke u ngjitur dhe duke zbritur mbi birin e njeriut. Gjoni, kapitulli 2. Dhe ditën e tretë u bë një dasmë në Kana të Galiles, dhe nëna e Jezusit ishte atje. Edhe Jezusi me dishepujt e vet ishte ftuar në dasmë. Dhe si mbaroi vera, nëna e Jezusit i tha atij, nuk kanë më verë. Jezusi i tha, çke me mua, o grua, ora ime s'ka ardhur ende. Nëna e tij u tha shërbëtorve, bëni gjithçka që ai t'ju thotë. Dhe aty ishin vendosur 6 enë prej guri, si pas zakonit të pastrimit të judejve, dhe se cila nxinte 2 ose 3 masa. Jezusi u tha, mbushni enët me ujë, dhe ata i mbushën deri sipër. Pastaj u tha, xhirrini tani dhe çojani të pari të festës, dhe ata ja çuan. Dhe mbasi pari i festës e provoi ujin e shëndërruar në verë, ai nuk e dinte nga vinte kjo verë, por e dinin mirë shërbëtorët që e kishin xhirr ujin. I pari i festës e thirrri dhëndrin dhe i tha, çdo njeri xhirr në fillim verën më të mirë dhe kur të ftuarit kanë pirë shumë, verën e keqe. Ti, për kundrazi, e ke ruajtur verën e mirë deri tani. Jezusi bëri këtë fillim të shenjave në Kana të Galiles dhe shfaqi lavdinë e tij, dhe dishepujt e tij besuan në të. Pas kësaj, zbriti në Kapernaum ai dhe nëna e tij, vëllezrit e tij dhe dishepujt e tij, dhe ata qëndruan aty jo shumë ditë. Dhe Pashka Judenjve ishte afër dhe Jezusi u ngjit në Jeruzalem, dhe gjetje në tempull ata që shisnin që dhen dhe pëllumba dhe këmbyes monedhash duke ndenjur. Dhe, si bërë një kamzhik militar, i dëboj të gjithë nga tempulli bashkë me qetë dhe dhend, dhe u allakati parat këmbyesve të monedhave dhe u apërmbysi tryezat. Dhe shitësve të pëllumbave u tha, hiqini këto gjëra që këtej, mos e bëni shtëpi në atit tim shtëpi tregtie. Kështu dishepujt e tij u kujtuan se ishte shkruar, zeli për shtëpinë tënde më ka përpirë. Atëherë judejt u përgjigjen dhe i thanë, që shenjë na tregon se i bën këto gjëra? Jezusi u përgjigj dhe u tha atyre, prisheni këtë tempull dhe për 3 ditë do ta ngre. Atëherë judejt thanë, u deshën 46 vjet që të ndërtojt këtë tempull dhe ti do ta ngresh atë për 3 ditë? Pra i foli për tempullin e trupit të vetë. Kur, më pas, e u ngjall prej së vdekurish, dishepujt e vet u kujtuan se ai këto ua kishte thënë dhe i besuan shkrimit dhe fjalës që kishte thënë Jezusi. Dhe kur qenë në Jeruzalem për festën e Pashkës, shumë besuan në emrin e tij duke parë shenjat që bënte. Por Jezusi nuk u zinte besë atyre, sepse njihte të gjithë, dhe sepse nuk ishte nevojë që ndonkush të jepte dëshmi për njeriu, sepse ai e dinte ç'ishte brenda njeriu. Gjoni, kapitulli 3. Midis farisejve ishte një njeri me emrin Nikodem, një krej judejve. Ky erdhi natën të Jezusi dhe i tha, mësues, ne e dim se ti e mësues i ardhur nga Perëndia,
sepse askush nuk mund të bëjë shenjat që bën ti, në qovë se Perëndia nuk është me të. Jezusi ju përgjigjë dhe i tha, në të vërtet, po të them që nëse një nuk lindë për sëri, a i nuk mund të shëmë mbretërinë e Perëndis. Nikodemi i tha, si mund të lindë një njeri kur është plak, a mund të hyjë ai për së dyti në barkun në nënës së vet dhe të lindë? Jezusi ju përgjigjë, në të vërtet, po të them se kush nuk lindë nga ujë dhe nga fryma, a i nuk mund të hyjë në mbretërinë e Perëndis. Çka lindur nga mishi është mish, dhe çka lindur nga fryma është frym. Mos u mrekullo që të thash, duhet të lindni përsëri. Era frym ku të doj dhe ti ja dëgjon zërin, por nuk e di nga vjen dhe ku po shkon. Kështu është edhe çdo njeri që është lindur nga fryma. Nikodemi u përgjigj e i tha, si mund të ndodhin këto gjëra? Jezusi u përgjigj dhe i tha, ti je mësues në Izrael dhe nuk i ditë ke këto? Në të vërtet, unë të them, ne flasim atë që dim dhe dëshmojmë atë që kemi parë, dhe ju nuk e pranoni dëshmin tonë. Në qovë si ju kam folur për gjërat toksore dhe ju nuk besoni, si do të besoni nëse ju flasë për gjërat qelore? Dhe askush nuk unë gjitë në qelë, përveç ati që zbriti nga qeli, pra, biri të njeriut që është në qelë. Dhe ashtu si Mojsiu e ngriti gjarpri në shëdhëtir, kështu duhet të ngrihet lart biri njeriut, që të gjithë që besojnë në të mos humbasin, por të kenë jetën e përjetshme. Sepse Perëndia deshi aq botën, sa dha birin e tij të vetëm lindurin, që kushdo që beson në të mos humbas, por të ketë jetën e përjetshme. Sepse Perëndia nuk e dërgoi birin e vet në botë që ta gjykoj botën, por që bota të shpëtohet me anë të tij. Ai që beson në të nuk gjykohet, por ai që nuk beson tashmë është gjykuar, sepse nuk ka besuar në emrin e birit të vetëm lindur të Perëndis. Dhe gjyqi është ky: drita erdhi në botë dhe njerëzit deshën errësirën më tepër se dritën, sepse veprat e tyre ishin të mbrapshta. Sepse kushdo që bën gjëra të mbrapshta e urren dritën, dhe nuk vjen te drita që të mos zbulon veprat e tij. Por kush bën të vërtetën vjen te drita që veprat e tij të zbulohen, se janë bërë në Perëndin. Pas këtyre, Jezusi erdhi me dishepujt e vet në tokën e Judes, dhe qëndroi aty bashkë me ta dhe pagzoi. Por edhe gjonin gjithashtu pagzonte në Enon, afër Salimit, sepse aty kishte shumë ujë. Dhe vinin dhe pagëzoheshin, sepse gjoni ishte hedhur ende në burg. Atë lindi një diskutim ndërmjet dishepujve të gjonit dhe judenjve rreth pastrimit. Dhe erdhën te gjoni dhe i than: "Mësues, ai që ishte me ty për te Jordanit, për të cilin ti ke dëshmuar, ja, ai pagëzon dhe të gjithë vinë tek ai." Gjoni u përgjigj dhe tha: "Një njeri nuk mund të marrë asgjë, nëse nuk i është dhënë nga qielli. Ju vetë me jeni dëshmitar se thash, unë nuk jam Krishti, por jam dërguar për para ti. Ai që e ka nusën është dhëndri, por miku i dhëndrit, që rri afër dhe e dëgjon, gëzohet shumë për zërin e dhëndrit. Prandaj ky gëzimi im është i plotësuar. Ai duhet të rritet, por unë të zvogëlohem. Ai që vjen nga lartë është përmbi të gjithë. Ai që vjen nga dheu, nga dheu është dhe për dheun flet. Ai që vjen nga qielli është përmbi të gjithë. Ndaj dëshmon për atë që ka parë dhe dëgjuar, por askush nuk e pranon dëshminë e tij. Ai që e pranon dëshminë e tij e vulosi se Perëndia është i vërtetë, sepse ai që Perëndia e ka dërguar flet fjalët e Perëndis, sepse Perëndia nuk e ka frymën me mas. Ati e do birin dhe të gjitha ja ka dhënë në dorë. Ai që beson në birin ka jetë përjetshme, por ai që nuk i bindet birit nuk do të shohë jetë, por zemërimi Perëndis qëndron mbi të." Gjoni, kapitulli 4. Pra, kur Zoti mori vesh se farisejt kishin dëgjuar se Jezusi po bënte më shumë dishepuj dhe po pagzonte më shumë se Gjoni, ndonëse nuk pagzonte Jezusi vetë, por dishepujt e tij, e la Juden dhe shkoi përsëri në Galile, por duhet të kalonte nëpër Samari. Arriti pra në një qytet të Samaris që quhej Sihar, afër tokës që Jakobi kishte dhënë Jozefit, birit të vet. Por aty ishte pusi Jakobit, dhe Jezusi, duke qenë i lodhur nga udhëtimi, ul pran pusit. Ishte rreth orës së 6. Një grua nga Samaria erdhi të nxjerrui. Jezusi i tha: "Më jep të pi."
sepse dishepujt e vet kishin shkuar në qytet për të bler ushqime. Atëherë gruaja samaritane i tha, po qysh, ti që i jude kërkon të pish prej meje që jam një grua samaritane, sepse judejnët nuk shoqëron me samaritanët. Jezusi u përgjigj dhe i tha, po tani e ti dhuratën e Perëndis, dhe kush është ai që të thotë më jep të pi, ti vetë do të kërkoje nga ai, dhe ai do të të jepte ujë të gjallë. Gruaja i tha, Zot, ti as kovë nuk e dhe pusi është i thellë, pre nga i ke pra atë ujë të gjallë? Valli jem i madhë si Jakobi, aty ynë që në dha këtë pusë dhe piu prej ati a i vetë, bitë e ti dhe bagëtia e ti? Jezusi u përgjigj dhe i tha, kushdo që pi nga ky ujë, do të ketë për sëri jetje, por kush pi nga ujë që do t'i japun, nuk do të ketë me jetje për jetë, por ujë që unë do t'i japë, do të bëjë në të një burim ujë që buron në jetë përjetshme. I thotë gruaja, Zotë, më jep këtë ujë që unë të mos kemetje dhe të mos vi këtu të nxjerr ujë. I thotë Jezusi, shko, thirre burrin tënd dhe eja këtu. Ju përgjigj gruaja dhe tha, unë nuk kam burrë. Jezusi tha, mirë the, nuk kam burrë, sepse patë 5 burra dhe ai që ke tani nuk është burri yt. Në këtë ke thënë të vërtetën. Gruaja i tha, Zot, po shoh se ti je profet. Etrit tanë adhuroni në këtë mal dhe ju thoni se në Jeruzalem është vendi ku duhet adhurohet. Jezusi i tha, o grua, më beso, vjen ora që as në këtë mal, as në Jeruzalem, nuk do të adhuroni Atin. Ju adhuroni atë që se njihni, ne adhurojmë atë që njohim, sepse shpëtimi vjen nga judejnët. Por vjen ora, madje ajo ka ardhur, që adhuruesit e vërtet do të adhurojnë Atin në frymë dhe në të vërtetën, sepse Ati kërkon të tillë si adhurues të Tij. Perëndia është frymë, dhe ata që adhurojnë, do të adhurojnë në frymë dhe në të vërtetën. Gruaja i tha, unë e di se vjen Mesia, i quajtur Krisht. Kur të vijë ai, do të na i kumtojë të gjitha. Jezusi i tha, unë jam, ai që po të fletë. Në këtë qast, erdhën dishepujt e Tij dhe u mrekulluan që po fliste me një grua, por asnjë nuk i tha, çfarë kërkon, ose pse flet me të? Atë gruaja e la shtambën e saj dhe shkoj në qytet dhe u tha njerëzve, ejani, shikoni një njeri që më ka thënë gjithë sa kam bërë, mos vallë ky është Krishti? Atëherë ata dorën nga qyteti dhe erdhën tek ai. Ndërkaq dishepujt e vet po i luten duke thënë, mësues, ha. Por ai u tha atyre, unë nuk kam një ushqim për të ngrënë të cilin ju se njihni. Për këtë dishepujt i thoni njëri tjetrit, mos i solli vallë dikush për të ngrënë? Jezusi u tha atyre, ushqimi im është të bëj vullnetin e atij që më dërgoi dhe të përmbush veprën e tij. A nuk thoni ju se ka dhe 4 muaj dhe vjen korja? Ja, unë ju them, ngrini sytë tuaj dhe shikoni fushat, sepse ato janë tashmë të bardha për korjen. Edhe ai që korr e merr shpërblimin dhe mbet frytin për jetën e përjetshme, që të gëzohen së bashku, ai që mbjell dhe ai që korr, sepse në këtë vërtetohet e thëna, një mbjell e tjetri korr. Unë ju dërgova të korrni atë për të cilën ju nuk u munduat, të tjerët u munduan dhe ju hytë në mundimin e tyre. Dhe shumë samaritan nga i qytet besuan në të, për shkak të fjalës së gruas që dëshmoi, ai më tregoi gjithë sa kam bërë. Dhe kur samaritanët erdhën tek ai, e lutën të qëndroj me ta, dhe i ndenjë aty dy ditë. Dhe shumë atej përbesuan për shkak të fjales e ti. Dhe ata i than gruas, së është në vetëm për shkak të fjalve të tua që besojnë, sepse vete kemi dëgjuar dhe edhim se a jesh me të vërtet Krishti, shpëtimtari i botës. Edhe pas këtyre dy ditëve, a ju njësë prej ande dhe shkoj në Galile, sepse vetë Jezusi dëshmoj se një profet nuk nderohet në vendin e vetë. Pra, kur erdhi në Galile, Galileasit e pritën sepse kishin parë të gjitha ato që kishte bërë në Jeruzalem gjatë festës, sepse edhe ata kishin shkuar për fest. Kështu Jezusi erdhi përsëri në Kana të Galiles, ku e kishte bërë ujin verë. Dhe aty ishte një në punës mbretëror, djali të cilit ishte sëmur në Kapernaum. Ky, kur dëgjoj se Jezusi kishte ardhur nga Judea në Galile,
Shkoj tek ai dhe ju lut që të zbriste e të shëron të birin e ti, se ishte gati për vdekje. Atëherë Jezus i tha, po të mos shikoni shenja dhe mrekulli, ju nuk do të besoni. Në punë si mbretëror i tha, Zot, zbrit para se të vdes djali. Jezus i tha, shko, yt birje ton. Dhe njeriu i besoj fjales që i tha Jezus i dhe shkoj. Ndërsa i po zbriste, i dolën për parë shëbëtorët e vedhe i kumtuan duke thënë, djali yt jeton. Dhe ai pyeti ata, në cilën orë u bë më mirë. Dhe ata i thanë, dje, në orën e 7 e langethet. Atëri ati e kuptoj se ishte në ato orë në të cilën Jezusi kishte thënë, biri yt jeton, dhe besoj ai vetë dhe gjithë shtëpia e ti. Jezusi bëri edhe këtë shenjë të dytë, kur erdhi nga Judea në Galile. Gjoni, kapitulli 5. Pas kësaj ishte një festë e judejve dhe Jezusi u ngjit në Jeruzalem. Tani në Jeruzalem, afër portës së dhëmbëve, është një pellë që në hebraisht quhet Betsta dhe ka 5 hyrje. Në to dergje është një numër i madh të sëmurësh, të verbër, të çal dhe ulok, të cilët prisnin lëvizjen e ujit. Sepse një engjëll në një kohë të caktuar zbriste në pellë dhe lëvizte ujin. Dhe i pari që hynte, mbas lëvizjes së ujit shëroi nga çfarëdo sëmundje që të kishte. Dhe aty ishte një njeri lënguar prej 38 vjetësh. Jezusi, duke parë shtrirë dhe duke ditur se prej shumë kohë ishte në atë gjendje, i tha, a dëshiron të shërohesh? I sëmuri u përgjigj, Zot, unë s'kam njeri që, kur lëviz uj, të më fus në pell. Dhe, ndërsa unë po shkoj, një tjetër zbret para meje. Jezusi i tha, qohu, merë vigun tënd dhe ecë. Njeri u shërua në qast, mori vigun e ti dhe eci. Atë dit ishte shabat. Prandaj u denti than ati që u shërua, është shabat, nuk është e lishme për ty të mvesh vigun. A ju përgjigj atyre, a i që më shëroj më tha, merre vigun tënd dhe ecë. Atëra ta e pyetën, kush është ai njeri që të tha, merre vigun tënd dhe ecë? Por a i që ishte shërua nuk e dinte kush ishte, sepse Jezusi u shmang për shkak të turmës që ishte në atë vend. Më vonë Jezusi e gjeti në tempull dhe i tha, ja, ti u shërove, mos më kato më që të mos të ndodhë një gjë më e keqe. Njeriu shkoi dhe u tregoi judenjve se Jezusi ishte ai që shëroi. Prandaj judenjtë përndiqnin Jezusin dhe kërkonin ta vrisnin, sepse bënte këto gjëra në shabat. Por Jezusi u përgjigj atyre, i mat vepron deri më tash, dhe unë veproj. Prandaj judenjtë kërkonin edhe më tepër ta vrisnin, sepse jo vetëm se shkelte shabatin, por edhe se thoshte se Perëndia ishte ati i vetë, duke bërë veten të barabartë me Perëndin. Atëherë Jezusi u përgjigj dhe u tha atyre, në të vërtet ju them se biri nuk mund të bëjë asgjë për vetes, përveç asaj që sheh se bën ati. Gjërat në fakt që bën ai, i bën po ashtu edhe biri. Sepse ati e do birin dhe i dëfton gjithçka që bën vet, dhe do t'i dëftoj vepra më të mëdha se këto, që të mrekulloheni. Sepse ashtu si ati ringjall të vdekurit dhe u jep jetë, po kështu edhe biri jep jetë kujto që do. Sepse ati nuk gjykon asnjë, por gjithë gjyqin ja dha birit, që të gjithë të nderojnë birin ashtu si që nderojnë atin. Kush nuk e nderon birin, nuk nderon atin që ka dërguar. Në të vërtet po ju them, ai që dëgjon fjalën time dhe beson në atë që më ka dërguar, ka jetë të përjetshme. Dhe ai nuk vjen në gjyq, por ka kaluar nga vdekja në jetë. Në të vërtet po ju them, po vjen ora, madje ka ardhur, kur të vdekurit do të dëgjojnë zërin e birit e Perëndis, dhe ata që e dëgjojnë do të jetojnë. Sepse sikurse ati ka jetë në vetvete, kështu ja ka dhënë edhe birit të ketë jetë në vetvete. Dhe i ka dhënë gjithashtu pushtet të bëjë gjyq, sepse është biri njeriu. Mos u mrekulloni për këtë, sepse po vjen ora kur të gjithë ata që janë në varre do ta dëgjojnë zërin e tij, dhe do të dalin prej tyre. Ata që kanë bërë të mira në ringjallje të jetës, dhe ata që kanë bërë të liga në ringjalljen e gjyqit. Unë s'mund të bëj asgjë nga vetja ime. Gjykoj sipas asaj që dëgjoj dhe gjyqi im është i drejtë, sepse nuk kërkoj vullnetin tim, por vullnetin e Atit që më ka dërguar. Nëse unë dëshmoj për veten time,
dëshmia ime nuk është e vërtet. Është një tjetër që dëshmon për mua, dhe unë e di se dëshmia që ai e për mua është e vërtet. Ju keni dërguar të gjoni, dhe ai ka dhënë dëshmi të vërtetës. Tani, unë nuk marrë dëshmi nga njeriu, por këtë gjëra po them që ju të shpëtoheni. A ishte një kandil që digjet e ndriçon, dhe ju deshe të gëzoheni për pak kohë në dritën e ti. Por unë kam dëshmi më të madhe se gjoni, sepse veprat që ati më ka dhënë të përmbush, po ato vepra që bëjun, dëshmojnë për mua, se ati më ka dërguar. Dhe ati, që më dërgoj, a i vet ka dëshmuar për mua. Ju nuk e keni dëgjuar kur zërin e ti dhe as nuk e keni par fityrën e ti, dhe nuk e keni fjallin e ti që të banoj në ju, sepse nuk besoni në atë që a i ka dërguar. Ju e toni shkrimet, sepse më ndoni të keni në përmjet tyre jetë përjetëshme, dhe ato janë këto që dëshmojnë për mua. Por ju nuk doni të vini të kun që të keni jetën. Unë nuk marrë lavdin nga njerëzit, por unë ju njoh që nuk keni dashurinë e Perëndis në ju. Unë kam ardhur në emër të Atit tim dhe ju nuk më pranoni. Po të vinte ndonjë tjetër në emër të vet, ju do ta pranonit. Si mund të besoni ju që ja merrni lavdin njëri tjetrit dhe nuk kërkoni lavdinë të vetmit Perëndi? Mos mendoni se unë ju padis tek Ati. Ka kusht ju padis? Mojsiu, në të cilin ju kishit shpresuar. Sepse në qoftë se ju do t'i kishit besuar Mojsiut, do t'me besonit edhe mua, sepse i ka shkruar për mua. Por në qoftë se ju nuk u besoni shkrimeve të ti, si do t'u besoni fjalve të mia? Gjoni, kapitulli 6. Pas këtyre, Jezusi kaloi për te detit të Galiles, të Tiberiades, dhe një turme madhe ndishte, sepse shikon të shenjat që a i bënte mbi të sëmurët. Por Jezusi u ngjit në mal dhe atje u ul me dishepujt e ti. Dhe Pashka, festa judejve, ishte afër. Jezusi pra, i ngriti syt dhe, duke parë se një turme madhe po vinte tek ai, i tha Filipit, ku do të blejmë bukë që të hanë këta? Por ai e thoshte këtë për ta vënë në provë, sepse ai e dinte ç'do të bënte. Filipi u përgjigj, 200 denar bukë nuk do të mjaftojnë për ata, që se cili prej tyre të mund të ketë një copë. Andrea, i vëllai Simon Pietrit, një nga dishepujt e ti, i tha, këtu është një djalosh, që ka 5 bukë elbi dhe 2 peshqë të vegjel, por që janë këto praj që shumë njerës? Dhe Jezusi tha, bëjni njerëzit të ulen, dhe në atë vend kishte shumë barë, burrat pra ulen rreth 5.000 në numër. Dhe Jezusi mori bukët dhe, pasi falenderoj, u andau dishepujve dhe dishepujt atyre që ishin ulur, po kështu edhe me peshqit, aq sa deshën. Dhe mbasi ata u ngopën, ai u tha dishepujve të vet, mbidhini copat që tepruan, që të mos shkojë dëm asgjë. I mblodhën pra dhe mbushën 12 shporta me copa nga të 5 bukët prej elbi që u tepruan atyre që kishin ngrënë. Atëherë njerëzit, kur pan shenjën që bëri Jezusi, thanë, me të vërtet, ky është profeti që duhet të vijë në botë. Por Jezusi, duke ditur se po vinin ta kapnin për ta bërë mbret, u tërhoq përsëri në mal, filli vetëm. Kur u ngrys, dishepujt e tij zbritën në det dhe hipën në bark dhe shkuan për te detit, drejt Kapernaumit. Tashmë ishte errët dhe Jezusi ende nuk ishte ardhur tek ata. Deti ishte i trazuar, sepse frynte një erë fort. Dhe, pasi kishin vozitur rreth 25 ose 30 stade, pa Jezusin që po ecte mbi det dhe po i afroi barkës dhe ata u frikësuan. Por ai u tha atyre, jam unë, mos u friksoni. Ata pra, deshën ta merrnin në barkë, dhe më njëherë barka u gjet në atë vend ku po shkonin. Të nesër në turma, që ishte në bregun tjetër të detit, pasi atje nuk ishte barkë tjetër përveç një, asaj, në të cilën kishin hipur dishepujt e ti, dhe që Jezusi nuk ishte hipur në barkë me dishepujt e ti, por dishepujt e ti ishin nisur vetëm. Por erdhën barkat të tjera nga Tiberiada, afër vendit ku kishin ngrënë bukë, pasi Zoti kishte falenderuar. Turma, por pasi Jezusi nuk ishte atje dhe as dishepujt e ti, hipën edhe ata nëpër barka dhe erdhën në Kapernaum, duke kërkuar Jezusin. Edhe si e gjetën për te detit, i thanë, mësues, kur erdhe këtu, Jezusi u përgjigj atyre dhe u tha, Në të vërtet ju them, ju më kërkoni, jo pse pat shenja, por sepse keni ngrënë nga bukët dhe ungopët.
Mos punoni për ushqimin që prishet, por për ushqimin që mbetet për jetë të përjetshme, të cilin do t'ua jap biri njeriu, sepse atë e vulos jati, Perëndia. Atëherë i than, çfarë të bëjmë që të kryejmë veprat e Perëndis? Jezusi u përgjigj dhe u tha atyre, kjo është vepra e Perëndis, që ju të besoni në atë që ka dërguar ai. Atëherë ata i than, çfarë shenje bën ti pra që ne ta shohim e të besojmë? Çfarë kryen ti? Etëri ta hëngrën manën në shetëtir, siç është shkruar, u dha atyre bukë prej qiellit për të ngrënë. Atëherë Jezusi u tha atyre, në të vërtet, ju them, nuk ju a ka dhënë Mojsiu bukën prej qiellit, por ati im ju a jep bukën e vërtet prej qiellit. Sepse buka e Perëndis është ai që zbret prej qiellit dhe jep jetë botës. Atëherë ata i than, Zot, na jep gjithmonë këtë bukë. Dhe Jezusi u tha atyre, unë jam buka e jetës, ai që vjen tek unë, nuk do të ketë uri dhe ai që beson në mua, nuk do të ketë më kurrë etje. Por unë ju thash, se ju edhe më keni parë edhe nuk me besoni. Gjithçka që më e pati, do të vi tek unë, dhe atë që vjen tek unë nuk do të nxjerr jashtë. Sepse unë kam zbritur prej qiellit jo për të bërë vullnetin tim, por vullnetin ati që më ka dërguar. Por ky është vullneti ati që më ka dërguar, që unë të mos humbas asgjë për të gjithave që ai më ka dhënë, por të ringjall në ditën e fundit. Ky pra është vullneti ati që më ka dërguar, që kushdo që sheh birin dhe beson në të, të ketë jetë përjetshme, dhe unë do ta ngjall atë në ditën e fundit. Ju denjt pra murmuristin për të, sepse kishte thënë, unë jam buka që zbriti prej qiellit, dhe thoshin, a nuk është ky Jezusi, biri i Jozefit, të cilit ja njohi matin dhe nënën? Si thot pra ky, unë zbrita prej qiellit? Atë Jezusi u përgjigj dhe tha atyre, mos murmurisni midis jush, askush nuk mund të vi tek unë, por qëse ati që më ka dërguar nuk e tërheq dhe unë do ta ringjall atë në ditën e fundit. Në profetët është shkruar, dhe të gjithë do të jenë të mësuar nga Perëndia. Kushdo pra që ka dëgjuar dhe mësuar nga ati, vjen tek unë. Jo se ndonjë ka paratin, përveç ati që është nga Perëndia, ai e ka paratin. Në të vërtet, po ju them, ai që beson në mua ka jetë përjetshme. Unë jam buka e jetës. Etrit tuaj hëngrën manën në shetëtir dhe vdiqën. Kjo është buka që zbret prej qiellit, që ta ndë një presaje të mos vdes. Unë jam buka gjallë që zbritin nga qielli. Kush han nga kjo buk, do të jetoj për jetë. Dhe buka që unë do të japë është mishi im, që unë do të japë për jetën e botës. Atër ju dendë, hajshin me njëri tjetrin duke thënë, si mundet ky të na japë të ha mishin e ti? Atër Jezus ju tha atyre, në të vërtet, ju them se, po të mos hani mishin e birit të njeriu dhe të pini gjakun e ti, nuk e një jetë në vetën tuaj. Kusha mishin tim dhe pi gjakun tim, ka jetë përjetshme, dhe unë do të ringjall ato në ditën e fundit. Sepse mishi im është me të vërtet ushim, dhe gjaku im është me të vërtet pije. Kusha mishin tim dhe pi gjakun tim, mbetet në mua dhe unë në të. Ashtu si ati gjallë më dërgoj dhe unë jetoj për shkak të atit, ashtu edhe ai që më ha mua do të jetoj edhe ai për shkakun tim. Kjo është buka që zbriti prej qiellit. Nuk është si mana që ngrën etrit tuaj dhe vdiqën. Kusha këtë bukë, do të jetoj për jetë. Këtë gjëra tha në sinagogë, duke mësuar në Kapernaum. Kur i dëgjuan këto, shumë nga dishepujt e tij thanë, e ashpër është kjo fjalë, kush mund ta dëgjoj? Por Jezusi, duke e ditur në vetvete se dishepujt e tij po murmurisin për këtë, u tha atyre, kjo ju skandalizon? Çdo të thoni pra, nëse shikoni birin e njeriu duke u ngjitur atje ku ishte më parë, është fryma që jep jetë. Mishi nuk vlen asgjë. Fjalët që unë po ju them, janë frymë dhe janë jetë. Por janë disa midis jush që nuk besojnë. Sepse Jezusi e dinte që nga fillimi cilët ishin ata që nuk besonin, dhe cili ishte ai që do ta tradhtonte. Dhe thoshte, për këtë arsye, ju thash se askush nuk mund të vi tek unë, nëse nuk i është dhënë nga ati im. Që nga i qast, shumë nga dishepujt e tij u tërhoqën dhe nuk ecnin më me të. Atëherë Jezusi u tha të 12-ve, a doni edhe ju të largoheni? Atëherë Simon Pietri u përgjigj atij, Zot, te kush të shkojmë?
ti ke fjalë jetë të përjetshme. Ne kemi besuar dhe kemi njohur se ti je Krishti, biri i Perëndisë së gjallë. Jezusi ju përgjigj atyre, a nuk ju kam zgjedhur unë ju të 12-të, dhe një për jush është një djallë. Por ai fliste për Judën e Simonit, Iskariotin, sepse ky kishte për ta tradhtuar, donë se ishte një nga të 12-të. Gjoni, kapitulli 7. Dhe pas këtyre gjërave, Jezusi ecën në për Galile, sepse nuk donë të ecën në për Jude, e që Juden kërkonin të avrisnin, dhe festa Judenve, ajo tabernakujve, ishte afër. Prandaj vëllezrit e ti i thanë, nisu prej këndej dhe shko në Jude, që edhe dishepujt e tu t'i shohin veprat që bën ti, sepse askush nuk bën gjë në fshehtësi kur kërkon të njihet botërisht, po të bësh të tilla shfaqje botës, sepse as vëllezrit e ti nuk besonin në të. Atëherë Jezusi u tha atyre, koha ime nuk ka ardhur ende, por koha juaj është gjithmonë gati. Bota nuk mund t'ju urrej juve, por mua më urren, sepse unë dëshmoj për të se veprat e saj janë të mbrapshta. Ju ngjituni në këtë fest. Unë nuk po ngjitem ende në këtë fest, sepse koha ime ende nuk është plotësuar. Dhe si u tha atyre këto, mbeti në Galile. Mbasi vëllezrit e tij u ngjitën në fest, atëherë edhe ai u ngjit, jo haptas, por si fshehur asi. Atëherë judejt e kërkonin në fest dhe thoshin, ku është ai? Në turm përshpëritej shumë për të. Disa thoshin, ai është i mirë. Të tjerë thoshin, jo, madje ai e mashtron popullin. Por askush nuk fliste aptas për të, nga frika judejve. Por, kur ishte tashmë mesi i festës, Jezusi u ngjit në tempull dhe jepte mësim. Dhe judejt mrekulloheshin duke thënë, si i ditë ka ky shkronjat pas të dëgjuar? Jezusi u përgjigj atyre dhe tha, doktrina ime nuk është e imja, por e ati që më ka dërguar. Në qovë se dikush do të bëj vullnetin e ti, do të anjo nëse kjo doktrinë vjen nga Perëndia, apo nëse unë flasë nga vetja ime. Ai që flet nga vetja ti kërkon lavdin e vetë, kurse ai që kërkon lavdin e ati që ka dërguar, ai është i vërtet, dhe në të nuk ka pa drejtësi. A nuk ju a ka dhënë Mojsiu ligjin, dhe asnjë nga ju nuk e zbaton ligjin? Se kërkoni të më vrisni? Turma përgjigj dhe tha, ti ke një demon, kush kërkon të të vras? Jezusi ju përgjigj dhe u tha atyre, unë kam bërë një vepër dhe ju të gjithë jeni të mrekulluar. Prandaj Mojsiu ju dha rrethprerjen, jo se vjen nga Mojsiu, por nga Etërit, dhe ju e rrethpriti njeriu në Shabat. Në qovë se një njeri merë rrethprerje në Shabat, që të mos shkelet ligji Mojsiut, ju zemrojni me mua sepse shërova një njeri të tërë në Shabat, mos gjykoni si pas pamjes së jashtme, por gjykoni një gjykim të drejtë. Atëherë disa nga Jeruzalemi thanë, a nuk është ky ai që kërkon ta vrasin? Dhe ja, ai po flet thirrisht dhe nuk i thon asgjë. Mos ka njohur krerët se ai është me të vërtet Krishti, por ne e dim se nga është ky. Ndërsa kur të vi Krishti, askush nuk do ta di se nga është ai. Atëherë Jezusi, duke mësuar në tempull, thirri dhe tha, ju dhe më njihni dhe e dini se nga jam, dhe unë s'kam ardhur nga vetvetja, por ai që më ka dërguar është i vërtet, të cilin ju nuk e njihni. Por unë atë e njoh, sepse jam nga ai dhe ai më ndërgoj. Prandaj ata kërkonin ta kapnin, por askush nuk vuri dorë mbi të, sepse ora e tij s'kishte ardhur ende. Dhe shumë veta nga turma besuan në të dhe thoshin, kur të vi Krishti, a do të bëjë më shumë shenja se këto që ka bërë ky? Farisejnë dëgjuan turmën duke përshpëritur këto gjëra për të. Prandaj farisejnë dhe kryepryftërinë dërguan roje për ta kapur. Atëherë Jezusi u tha atyre, unë jam edhe për pak kohë me ju dhe do të shkoj tek ai që më ka dërguar. Do të më kërkoni e nuk do të më gjeni, dhe atje ku jam unë, ju nuk mund të vini. Atëherë ju denë thoshin me vete, ku do të shkoj ky që ne nuk do ta gjejmë? Mos do të shkoj tek ata që janë shpërndarë midis grekëve dhe të mësoj grekët? Ç'është kjo fjalë që ai tha? Ju do të më kërkoni dhe nuk do të më gjeni. Dhe atje ku jam unë, ju nuk mund të vini? Por ditën e fundit, në ditën e madhe të festës, Jezusi u ngrit në këmbë dhe thirrri duke thënë, nëse dikush ka etje, le të vi tek unë të pi. Ai që beson në mua, siç ka thënë shkrimi, prej brendësisë së tij
do të burojnë lumenjë ujë të gjallë. Por këta i e tha për frymën, që do të merrnin ata që do të besonin në të, sepse fryma e shenjtë nuk ishte dhënë ende, sepse Jezusi ende nuk ishte përlëvduar. Shumë pra nga turma, kur i dëgjuan këto fjalë, thoshin, "Ky është me të vërtet profeti." Të tjerë thoshin, "Ky është Krishti." Kurse të tjerë thoshin, "Vallë nga Galilea vjen Krishti? A nuk thot shkrimi se Krishti vjen nga fare e Davidit dhe nga Betlehemi, fshati ku ishte Davidi?" Kështu pati përçarje në turm për shkak të tij. E disa prej tyre donin ta kapnin, por askush nuk vuri dorë mbi të. Atëherë rojet erdhën te kryepriftërinë dhe te farisejt. Dhe këta u than atyre, "Pse nuk e sollët?" Rojet u përgjigjen, "Kur s'ka folur njeri kështu si ky njeri?" Atëherë farisejt ju përgjigjen atyre, "Mos u gënyet edhe ju, mos ndonjë nga krerët ose nga farisejt ka besuar në të, por kjo turm, që nuk e një ligjin, është e mallkuar." Nikodemi, ai që pati ardhur natën tek Jezusi duke qenë një prej tyre, u tha, "Ligji ynë gjykon vallë një njeri para se ta ketë dëgjuar atë dhe ta ditë çfarë bën?" Ata u përgjigjen dhe i thanë, "Mos je dhe ti nga Galilea, u lumto dhe shiko se nga Galilea s'ka dalë ndonjë profet." Dhe secili shkoi në shtëpinë e vet. Gjoni, kapitulli 8. Dhe Jezusi shkoi në malin e ullinjve, por, si u gdhi, erdhi përsëri në tempull dhe gjithë populli erdhi tek ai. Dhe ai u ul dhe i mësonte. Atëherë skribët dhe farisejt i prunë një grua që ishte kapur duke shkelur kurorën dhe mbasi e vunë në mes, i thanë, "Mësues, kjo grua është kapur në flagrancë, duke shkelur kurorën. Por në ligj, Mojsiu na ka urdhëruar të vriten me gur gra të tilla. Por ti ç'thua?" Këta ata e thanë për ta vënë në provë dhe për të pasur diçka për ta paditur. Por Jezusi u përkul dhe shkronte me gisht në dhe. Dhe mbasi ata ngulnin këmbë ta pyesnin, ai u drejtua dhe u tha atyre, "Kush nga ju është pa mëkat, leta hedhi pari gurin mbi të." Pastaj u përkul përsëri dhe shkronte në dhe. Atëherë ata e dëgjuan dhe të bindur nga ndërgjegja, u larguan një nga një, duke filluar nga më të vjetrit e deri te të fundit. Dhe mbeti vetëm Jezusi dhe gruaja, që qëndronte në mes. Jezusi atëherë u ngrit dhe, duke mos parë asnjë përveç gruas, i tha, "O grua, ku janë paditësit e tu? Askush nuk të dënoi?" Dhe ajo tha, "Askush, Zot." Atëherë Jezusi i tha, "Asun nuk të dënoi. Shko dhe mos më katonë." Dhe Jezusi u foli atyre përsëri duke thënë, "Unë jam drita e botës. Kush më ndjek, nuk do të ecë në errësirë, por do të ketë dritën e jetës." Atëherë farisejt i thanë, "Ti dëshmon për veten tënde, dëshmia jote nuk është e vërtetë." Jezusi u përgjigj dhe u tha atyre, "Edhe nëse dëshmoj për veten time, dëshmia ime është e vërtetë, sepse unë e di nga kam ardhur e ku shkoj. Por ju nuk e dini as nga vi dhe as ku shkoj. Ju gjykoni sipas mishit, unë nuk gjykoj asnjëri. Por edhe kur gjykoj, gjykimi im është i vërtetë, sepse unë nuk jam vetëm, por unë dhe Ati që më dërgoi. Edhe në ligjin tuaj është shkruar se dëshmimi i dy njerëzve është i vërtetë. Unë jam ai që dëshmoj për veten time dhe Ati që më dërgoi dëshmon për mua." Atëherë i than, "Ku është Ati yt?" Jezusi u përgjigj, "Ju nuk më njihni as mua as Atin tim, po të më njihnit mua, do ta njihnit edhe Atin tim." Jezusi tha këto fjalë në vendin e Thesarit, duke mësuar në tempull, dhe askush nuk e kapi, sepse nuk i kishte ardhur akoma ora. Jezusi, pra, u tha atyre përsëri, "Unë po shkoj dhe ju do të më kërkoni, dhe do të vdisni në mëkatin tuaj. Atje ku shkoj unë, ju nuk mund të vini." Prandaj u denë thoshin, "Mos do të vras veten, sepse thot, ku shkoj unë, ju nuk mund të vini?" Dhe ju tha atyre, "Ju jeni nga poshtë, kurse unë jam nga lartë. Ju jeni prej kësaj bote, unë nuk jam prej kësaj bote. Prandaj ju thash se ju do të vdisni në mëkatet tuaja, sepse po të mos besoni se unë jam, ju do të vdisni në mëkatet tuaja." Atëherë ata i than, "Ti kush je?" Dhe Jezusi ju tha atyre, "Pikërisht ai që ju thash që në fillim. Shumë gjëra kam për të thënë e për të gjykuar lidhur me ju.
por ai që më ka dërguar është i vërtet dhe gjërat që kam dëgjuar nga ai, ato ja them botës. Ata nuk e kuptuan se ai po ofriste atyre piratin. Atëherë Jezusi u tha atyre, kur ta keni lartësuar birin e njeriut, atëherë do të njihni se unë jam, dhe se nuk bëj asgjë për vetes, por i them këto gjëra ashtu si ati më ka mësuar. Dhe ai që më ka dërguar është me mua. Ati s'më ka lënë vetëm, sepse unë bëj vazhdimisht gjëra që i pëlqejnë. Dërsa i thoshte këto gjëra, shumë veta besuan në të. Atëherë Jezusi u tha judenjve që besuan në të. Nëse do të qëndroni në fjalën time, jeni me të vërtet i shepujt e mi. Do ta njihni të vërtetën dhe e vërteta do t'ju bëjë të lirë. Ata ju përgjigjen. Ne jemi pasardhës të Abrahamit dhe s'kemi qenë kurrë sklevër të askujt. Si mund të thuash ti, do të bëheni të lirë? Jezusi ju përgjigj atyre. Në të vërtet po ju them. Kush bën mëkat është sklav i mëkatit. Por sklavi nuk rri përgjithmonë në shtëpi, ndërsa biri rri përgjithmonë. Pra, nëse biri do t'ju bëjë të lirë, do të jeni me të vërtetë të lirë. Unë e di se jeni pasardhës të Abrahamit, por ju kërkoni të më vrisni, sepse fjala ime nuk gjen vend në ju. Unë flas për çka parë tek ati im, dhe ju bëni gjëra që keni parë tek ati juaj. Ata, duke përgjigjur, i thanë, ati ynë është Abrahami. Jezusi u tha atyre, o të ishit bita Abrahamit, do të bëni veprat e Abrahamit. Por ju tani kërkoni të më vrisni mua, që ju kam folur në të vërtetën që dëgjova nga Perëndia. Abrahami këtë nuk e bëri. Ju bëni veprat e atit tuaj. Prandaj ata i thanë, ne nuk lindëm nga kurvërimi, ne kemi një atë të vetëm, Perëndin. Atëherë Jezusi u tha atyre, po të ishte Perëndia ati juaj, ju do të më donit, sepse unë kam dalë dhe kam ardhur nga Perëndia. Nuk kam ardhur pra nga vetja ime, por ai më ka dërguar. Përse nuk e kuptoni thënien time? Sepse nuk mund të dëgjoni fjalën time. Ju jeni nga djalli, që është ati juaj, dhe doni të bëni dëshira të atit tuaj. Ai ishte vrasës që nga fillimi dhe nuk qëndroi në të vërtetën, sepse në të nuk ka të vërtetë. Kur thot gënjeshtrën, flet nga vetvetja, sepse është gënjeshtar dhe ati i saj. Kurse mua, duke qenë si ju them të vërtetën, nuk më besoni. Cili nga ju më bind për mëkat? Nëse flas të vërtetën, përse nuk më besoni? Kush është prej Perëndis, i dëgjon fjalët e Perëndis. Prandaj ju nuk dëgjoni, se nuk jeni prej Perëndis. Atëherë judenjt ju përgjigjen dhe i thanë, a nuk themi mirë ne se ti je Samaritan dhe ke një demon? Jezusi ju përgjigj, unë s'kam një demon, por nderoj atin tim, dhe ju më poshtëroni. Dhe unë nuk kërkoj lavdin time, ka kush e kërkon dhe gjykon. Në të vërtet po ju them se ai që mban fjalën time, nuk do ta shoh kurrë vdekjen për jetë. Judenjt pra i thanë, tani njohim se ti ke një demon. Abrahami dhe profetët kanë vdekur, kurse ti thua, kur njëri zbaton fjalën time, nuk do ta shoj kurrë vdekjen për jetë. Ti qenë ke më i madh se aty në Abraham, i cili ka vdekur? Edhe profetët kanë vdekur. Ç'të duket vetja? Jezusi u përgjigj, në qovë se unë e përlëvdoj veten, lavdia ime s'është asgjë, është ati ima i që më përlëvdon, për të cilin ju thoni se është Perëndia juaj. Por ju se keni njohur atë, kurse unë e njohë dhe, po të thosha se nuk e njohë, dhe të isha një gënjeshtar si ju. Por unë e njohë dhe e mbaj fjallën e ti. Abrahami, ati juaj, nga zëllejë në shpresën që të shite ditën time, e pa dhe u gëzua. Judenjt pra i thanë, ti ende nuk je 50 vjeç dhe pas ke parë Abrahamin? Jezusi u tha atyre, në të vërtet, unë po ju them, para se të kishte lindur Abrahami, unë jam. Atëherë ata morën gurë që të idhin kundër ti, por Jezusi u fsheh dhe doli nga tempulli, duke kaluar midis tyre, dhe kështu u largua. Gjoni, kapitulli 9. Kur po kalonte, pa një njeri të verbër që nga lindja, dhe dishepujt e tij e pyetën duke thanë, Mësues, kush ka mëkatuar, ai apo prindrit e tij, që ai ka lindur i verbër? Jezusi u përgjigj, as ky s'ka mëkatuar, as prindrit e tij, por kjo ndodhi që tek ai të dëftohen veprat e Perëndis. Unë duhet i kryej veprat e atij që më ka dërguar, sa është ditë. Bjen nata, kur askush nuk mund të veprojë.
Derisa jam në botë, unë jam drita e botës. Pas e kishte thënë këto, përshtyu për dhe dhe bëri balt me përshtym dhe leu sytë të verbrit me balt. Pasta i tha, shko, lahu në pedgun e Siloamit, që do të thot, dërguar. Shkoj, pra, u la dhe erdi duke parë. Atëherë fshinjën dhe ata që më parë kishin parë që ishte i verbër, thanë, as është kjo që rinte ulur dhe lypte? Disa thoshin, ai është, por të tjerë, i përngjan ati. Ai thoshte, unë jam. I thanë pra, si tu hapën sytë? Ai u përgjigj dhe tha, një njeri që quhet Jezus, bëri baltë dhe mi leu sytë dhe më tha, shkote pelgu i Siloamit dhe lahu. Dhe shkova atje, u lava dhe mu kthye drita e syve. Dhe ata i thanë, ku është ai? Ai tha, nuk e di. Ata e quan të farisejnët atë që më parë kishte qenë i verbër. Dhe ishte shabat kur Jezusi bëri baltën dhe ja hapi sytë. Edhe farisejnët pra e pyesin përsëri si e fitoi dritën e syve. Dhe ai u tha atyre, më vuri baltë mbi sytë dhe u lava dhe shoh. Atëherë disa nga farisejnët thanë, ky njeri nuk është nga Perëndia, sepse nuk e mban shabatin. Të tjerë thoshin, si mund të kryej shenja të tilla një njeri mëkatar? Dhe kishte një përçarje midis tyre. I thonë pra përsëri të verbrit, po ti, ç'thua për atë, për faktin që ti ka hapur sytë? Por ai tha, është një profet. Por judejnët nuk besuan se ai kishte qenë i verbër dhe se kishte fituar dritën e syve, derisa thirrën prindrit e ati që kishte fituar dritën e syve, dhe i pyetën duke u thënë, a është ky biri juaj për të cilin ju thoni se ka lindur i verbër? Vallë si sheh tani? Prindrit e ti, duke u përgjigjur atyre, thanë, e dim se ky është biri ynë dhe se ka lindur i verbër, por ne nuk dim se si sheh tani ose kush ja ka hapur sytë ati. A i mosh ka, pyeteni. A i do t'ju flasë për veten e vetë. Këto thanë prindrit e ti, sepse kishin frikë nga judejnët, sepse judejnët tashmë kishin vendosur që nëse dikush do të arrëfente Jezusin si Krishti, do të përjashtoj nga sinagoga. Prandaj prindrit e ti thanë, mosh ka, pyeteni atë. Atëherë ata e thirrën për së dyti njeriu që kishte qenë i verbër dhe i thanë, jepi lavdi Perëndis, ne e dim se ai njeri është mëkatar. Ai atëherë u përgjigj dhe tha, në është mëkatar, nuk e di, por një gjë di, që isha i verbër dhe shoh tani. Por i thanë pra përsëri, ç'të bëri, si t'i hapi syt? Ai u përgjigj atyre, unë tashmë u kam thënë dhe ju nuk keni dëgjuar. Pse donin ta dëgjoni përsëri? Doni ndoshta të bëni edhe ju dishepujt të tij? Por ata e fyen dhe i thanë, ti je dishepulli i tij, por ne jemi dishepuj të Mojsiut. Ne e dim se Perëndia i foli Mojsiut, sa për atë nuk e dim se nga është. Njeriu përgjigj dhe tha atyre, e pra, kjo është e çuditshme që ju të mos dini nga është ai. Dhe ai mi hapi sytë. Tani ne e dim se Perëndia nuk i dëgjon mëkatarët, por nëse dikush i truhet Perëndisë dhe bën vullnetin ati, ai atë e dëgjon. Që për fillimin të botës, nuk është dëgjuar që dikush t'ia ketë hapur sytë një të lindurit të verbër. Po të mos ishte ky nga Perëndia, nuk do të mund të bënte asgjë. Ata përgjigjen dhe i thanë, ti ke lindur i tërë në mëkate dhe ti na mëson? Dhe nxorën jashtë. Jezusi e mori vesh që nxorën jashtë dhe kur e gjeti, i tha, a beson ti në birin e Perëndis? Ajo përgjigj dhe i tha, kush është Zot që unë të besoj në të? Dhe Jezusi i tha, edhe e ke parë. Dhe ai që po flet me ty, ai është. Atëherë ai i tha, unë besoj, o Zot, dhe adhuroj. Pastaj Jezusi i tha, nuk kam ardhur në këtë botë për të bërë gjyq, që ata që nuk shohin të shohin, dhe ata që shohin të verbohen. Dhe disa nga farisejnët që ishin me të i dëgjuan këto dhe i thanë, jemi të verbër edhe ne? Jezusi u tha atyre, po të ishit të verbër, nuk do të kishit mëkat, por tani thoni, ne shohim, prandaj mëkati juaj mbetet. Gjoni, kapitulli 10. Në të vërtet, po ju them, ai që nuk hyn nga dera në vathën e deleve, por ngjitet nga një anë tjetër, ai është vjedhës dhe kusar. Kurse kush hyn nga dera është bariu i deleve. Ati ja hap portieri, dhe delet e dëgjojnë zërin e ti
dhe i thërre delet e ti me emër dhe i prin jashtë, dhe, pasi i kanë zjerë delet e ti, shkon para tyre, dhe delet e ndjekin, sepse njohin zërin e ti. Por një të huaj nuk ndjekin, por do të ikin nga i, sepse nuk e njohin zërin e të huajve. Jezusi u tha atyre këtë shëmbëtyr, por ata nuk kuptuan ç'ishte ajo që ai po u fliste atyre. Prandaj Jezusi u tha atyre përsëri, në të vërtet po ju them, unë jam dera e deleve. Të gjithë ata që erdhën para meje janë vjedhës e kusar, por delet nuk i kanë dëgjuar. Unë jam dera, nëse dikush hynë në përmjet meje, dhe të shpëtohet dhe do të hy, dhe do të dal dhe do të gjej kullot. Vjedhësi nuk vjen veç se për të vjedhur dhe për të vrar e për të shkatëruar. Unë kam ardhur që të ken jetë e ta ken me bollok. Unë jam bariu i mirë, bariu i mirë jep jetën e vetë për delet. Kurse rrogëtari, që nuk është bari, të cili delet nuk i përkasin, she ujkun që po vjen dhe i braktis delet dhe ikën, dhe ujku i rrëmben dhe shpëndan delet. Por rrogëtari ikën, sepse është rrogëtar dhe nuk do t'ja di për delet. Unë jam bariu i mirë, dhe i njohë të mijat dhe njëm nga të mijat. Ashtu si që më një atin mua, dhe unë e njohë atin dhe jetën ti me ja për delet. Unë kam edhe delet të tjera që nuk janë të kësaj vathe. Do t'i sjell edhe ato, dhe ato do t'a dëgjojnë zërin tim, dhe do t'jetë një tufe vetme dhe një bari i vetëm. Prandaj ati më do, sepse unë e ja për jetën ti me që ta marrë për sëri. Askush nuk e merë nga unë, por e jap nga vetja ime. Unë kam pushtet ta lë dhe kam pushtet ta marrë për sëri. Këto urdhërim e kam marrë nga ati im. Atër lindi për sëri një përçarje midis judenjve për shkak të këtyre fjalëve. Dhe shumë nga ta thoshin, a i ka një demon dhe nuk është me vete. Përse e dëgjoni? Të tjerë thoshin, këto nuk janë fjalë të një të demonizuari. A mundet një demon të apsu të verbërve? U kërëntua festa e kushtimit në Jeruzalem dhe ishte dimër. Dhe Jezusi po ecte në tempull, në portikun e Salomonit. E rrethuan pra judenj dhe i thanë, deri kur do ta mbash të ngritur mendjen tonë? Nëse ti je Krishti, na e thuaj haptas. Jezusi u përgjigj atyre, ju e kam thënë, por nuk besoni. Veprat që bëju në emër të Atit tim, ato dëshmojnë për mua. Por ju nuk besoni, sepse nuk jeni nga delet e mia, si që ju e kam thënë. Delet e mia e dëgjojnë zërin tim, dhe unë i njoh dhe më ndjekin. Dhe unë u jap atyre jetë e përjetshme, dhe nuk do të humbasin as pak për jetë. Dhe askush nuk do t'i rrëmbej nga dora ime. Ati im që mi ka dhënë është më i madh se të gjithë. Dhe askush nuk mund t'i rrëmbej nga dora e Atit tim. Unë dhe Ati jemi një. Prandaj judenjt morën përsëri gur për ta vrarë me gur. Jezusi u përgjigj atyre, ju tregova shumë vepra të mira nga Ati im. Për cilën nga këto vepra më vrisni me gur? Judenjt u përgjigjen duke thanë, ne nuk të vrasim me gur për vepër të mirë, por për blasfemi, dhe sepse ti, duke qenë njeri, e bën veten perëndi. Jezusi u përgjigj atyre, a nuk është shkruar në ligjin tuaj, unë në thash, ju jeni perëndi? Nëse ai quan perëndi ata, të cilëve u qetëtuar fjala e perëndis, dëshkrimi nuk mund të bjerë poshtë, ju thoni se ai që Atja ka shenjtëruar dhe ka dërguar në botë, blasfemon, sepse kanë thënë, jam biri perëndis? Nëse unë nuk bëj vepra të Atit tim, mos më besoni, por nëse i bëj, edhe po të mos më besoni mua, u besoni veprave, që të njini e të besoni se Ati është në mua dhe unë në të. Atëherë kërkonin përsëri ta kapnin, por ai iku nga duart e tyre, dhe shkoj përsëri për te Jordanit, në vendin ku më parë gjoni pagzonte, dhe qëndroj aty. Dhe shumë veta erdhën tek ai dhe thoshin, Gjoni vërtet nuk bëri asnjë shenjë, por gjithçka që Gjoni tha për këtë, ishte e vërtet. Dhe atje shumë veta besuan në të. Gjoni, kapitulli 11. Por ishte një isëmur, Lazari nga Betania, prej fshatit të Maris dhe të Martës, motrës së saj. Maria ishte ajo që e vajosi me vaj rëkëndshëm Zotin dhe afshiu këmbët e tij me flokët e saj. Vëllai së cilës, Lazari, ishte i sëmur. Prandaj motra dërguan tek ai duke thënë: Zot, ja, ai që ti e do është i sëmur. Dhe Jezusi, si dëgjoi këtë, tha:
Kjo sëmundje nuk është për vdekje, po për lavdin e Perëndis, që në përmjet sajtë përlëvdojt biri Perëndis. Por Jezus e donë të Martën, motrën e saj, dhe Lazarin. Kur dëgjoj se Lazari ishte i sëmur, qëndroj dhe dy ditë në vendin ku ishte. Pastaj, pas kësaj, u tha dishepujve, të themi për sëri në jude. Dishepujt i thanë, mësues, sa po kërkonin juden të të vrisin me gurë dhe ti po shkon për sëri atje? Jezus ju përgjigjë, nuk jam valë 12 orët e ditës, kur dikush ecën ditën, nuk pengohet, sepse shet dritën e kësaj bote, por nëse dikush ecën natën, pengohet, sepse drita nuk është në të. Mbas i tha këto gjëra, shtoj. Mikun ton, Lazarin e ka zënë gjumi, por unë po shkoj ta zgjoj. Atëherë dishepujt e tij thanë, Zot, po të flej, do të shpëtoj. Por Jezusi u kishte folur për vdekjen e tij, kurse ata pandehnin se kishte folur për fjetjen e gjumit. Atëherë pra, Jezusi u tha atyre haptas, Lazari ka vdekur, edhe unë gëzohem për ju që nuk isha atje, që të besoni, por le të shkojmë tek ai. Atëherë Thomai, i quajtur Binjaku, u tha bashkë dishepujve, të shkojmë edhe ne, që të vdesim me të. Kur erdhi Jezusi, pra, e gjeti tashmë prej 4 ditësh në varr. Por Betania ishte rreth 15 stade afër Jeruzalemit, dhe shumë judenj kishin ardhur te Marta dhe te Maria për t'i ngushëlluar për vëllain e tyre. Marta pra, si e dëgjoi se po vinte Jezusi, i doli përpara, kurse Maria rrinte ulur në shtëpi. Atëherë Marta i tha Jezusit, Zot, po të ishe këtu, i më vëlla nuk do të kishte vdekur, por edhe tani e di se të gjitha sa i kërkon Perëndis, Perëndia do të t'i jap. Jezusi i tha, yt vëlla do të ringjallet. Marta i tha, e di se do të ringjallet, në ringjallje ditën e fundit. Jezusi i tha, unë jam ringjallja dhe jeta, ai që beson në mua edhe në vdekt do të jetoj. Dhe kushdo që jeton e beson në mua, nuk do të vdes as pak për jetë. A e beson këtë? Ajo i tha, po, Zot, unë besoj se ti e Krishti, biri Perëndis, që vjen në botë. Dhe, si tha kështu, shkoj të thërras fshehtas Marin, motrën e saj, duke thënë, mësuesi është këtu dhe po të thërret. Po, sa i dëgjoj, ajo të qua me nxitim dhe erdhi tek ai. Por Jezusi ende nuk ishte arritur në fshatë, ma dje ndodhe në vendin ku Marta i kishte dalë për para. Ate juden që ishin me të në shtëpi për të angushëlluar, u pan se Maria u qua me nxitim dhe doli, e ndoqën, duke thënë, ajo po shkon të varri për të qarë aty. Kur Maria erdi të vendin ku ndodhe Jezusi dhe e pa atë, i ra ndërkëm duke i thënë, Zot, po të ishe ti këtu, i më vëlla nuk do të kishte vdekur. Jezusi pra, kur e pa duke qarë dhe juden që kishin ardhur me të duke qarë, shërëtiu në frymë dhe u tërbulua, dhe tha, ku e keni vënë? Ata i thanë, Zot, e ja e shi, Jezusi u përlot. Atër ju denë thanë, shi, sa e donte. Por disa nga ata thanë, ky, që e hapi sy të verbrit, së mund të bënte që edhe ky të mos vdiste? Randa Jezusi, përsëri duke përshërëtitur brenda, erdhi te varri, por ky ishte një guvë dhe kishte përpara një gurë. Jezusi tha, ngriheni gurin. Marta, motra e të vdekurit, i tha, Zot, a i të shme qelbet, sepse ka 4 dit. Jezusi i tha, a nuk të tharë se po të besosh, do të shosh lavdin e Perëndis? Atër ata e ngritën gurin nga ku ishte shtriri i vdekuri. Dhe Jezusi ngriti sytë lartë dhe tha, o atë, ta falenderoj që më ke dëgjuar. Por unë e dija se ti gjithnjë më dëgjon. Por i kam thënë këto për shkak të turmës që është përreth, që të besojnë se ti më dërgove. Dhe, mbas i tha këto, thirrri me zë të lartë, Lazar, dil jashtë. Atëherë i vdekur i doli, me duar të këmbët të lidhura me rripa pëlhure dhe me fytyrën të mbështjellë me një rizë. Jezusi u tha atyre, zgjidheni dhe lëreni të shkoj. Atëherë shumë nga judenjt, që kishin ardhur te Maria dhe kishin parë gjithçka kishte bërë Jezusi, besua në të. Por disa nga ata shkonë dhe farisejnë dhe u treguan atyre që kishte bërë Jezusi. Ate e krye priftërin dhe farisejnë, lodhën Sinedrin dhe thanë, që të bëjmë?
ky njeri po bën shumë shenja. Po ta lëm atë kështu, të gjithë do të besojnë atë, dhe do të vinë romakët dhe do të shkatërrojnë edhe vendin tonë dhe kombin. Por një nga ata, Kajafa, që ishte kryeprifti atij viti, u tha atyre: "Ju nuk kuptoni asgjë. Dhe as nuk arsyetoni se është më mirë për ne që të vdesin njeri për popullin, se sa të mbajë gjithë kombi." Por këtë, ai nuk e tha nga vetja. Por, duke qenë kryeprifti atij viti, profetizoi se Jezusi duhet të vdiste për kombin. Dhe jo vetëm për kombin, por edhe për t'i mbledhur në një, bitë e perëndisë që ishin të shpëndarë. Që nga jo ditë, pra, bën këshill që ta vrasin. Për këtë arsye Jezusi nuk ecte më hapta as midis judejve, por u tërhoq prej andej në një krainë afër shkretirës, në një qytet që quhej Efraim, dhe aty rrinte me dishepujt e tij. Dhe Pashka judejve ishte afër dhe shumë veta nga krajina u ngjitën në Jeruzalem përpara Pashkës për t'u pastruar. E kërkonin pra Jezusin dhe, duke qëndruar në tempull, thoshin në mes tyre: "Si ju duket juve, se nuk do të vinë në fest?" Por edhe kryepriftërinë dhe farisen kishin dhënë urdhër që, po ta dinte ndokush se ku ishte ai, të lajmëronte që ta kapnin. Gjoni, kapitulli 12. Jezusi pra, 6 ditë për para Pashkës, erdi në Betani, ku ishte Lazari, ai që kishte vdekur, të cilin e kishte ringjallur prej së vdekurish. Dhe aty i shtrua një darkë, dhe Marta shërbente. Por Lazari ishte një nga ata që rrinin në tryezë me të. Atëherë Maria mori një libër vaje rëkëndshëm prej nardit të pasur shumë të kushtueshëm, vajosi me të këmbët e Jezusit dhe i fshiu këmbët e tij me flokët e saj. Dhe shtëpia u mbush me erën e këtij vaji. Atëherë një nga dishepujt e tij, Juda i Simonit, Iskarioti, ai që do ta tradhtonte, tha: "Pse nuk kushtit ky vaj rëkëndshëm për 300 denar dhe t'u jepej të varfërve?" Por këtë e tha jo se kujdesej për të varfrit, por sepse ishte vjedhës dhe, duke patur arkën, bante ato që shtieshin. Jezusi pra, tha: "Lëre, ajo e ka ruajtur për ditën e vargjimit tim, sepse të varfrit i keni gjithmonë me ju, por mua nuk më keni gjithmonë." Atëherë një turm e madhe nga judejt mori vesh se ai ishte atje dhe erdhi jo vetëm për shkak të Jezusit, por edhe për të parë Lazarin, të cilin ai kishte ringjallur prej së vdekurish. Atëherë kryepriftërinë bën këshill ta vrasin edhe Lazarin, sepse për shkak të tij shumë nga judejt shkonin dhe besonin në Jezusin. Të nesërmen, një turm e madhe që kishte ardhur në fest, kur dëgjoi se Jezusi po vinte në Jeruzalem, morën dek palmash dhe i dolën përpara ta presin, duke thirrur: "Hosana, bekuar ai që vjen në emër të Zotit, mbreti i Izraelit." Dhe Jezusi gjeti një kërriç dhe hipi në të, siç është shkruar: "Mos ki frikë, o bie Sionit. Ja, mbreti po vjen duke hipur mbi një kërriç gomareje." Në fillim dishepujt e tij nuk i kuptuan këto gjëra. Po kur Jezusi ishte për lëvduar, atëherë u kujtuan se këto ishin shkruar për të dhe që kishin bërë këto për të. Kështu turma, që ishte me të kur ai kishte thirrur jashtë Lazarin nga varri dhe kishte ringjallur prej së vdekurish, jepte dëshmi për të. Prandaj edhe turma i doli përpara, sepse kishte dëgjuar se ai kishte bërë këtë shenjë. Atëherë farisejt thanë midis tyre: "A e shihni se s'po bën asgjë? Ja, bota shkon pas tij." Dhe midis atyre që ishin gjitur për të adhuruar gjatë festës, ishin edhe disa grekë. Ata pra, ju afron Filipit, që ishte nga Betsaida e Galiles, dhe ju lutën duke thënë: "Zot, duam të shohim Jezusin." Filipi erdhi e ja tha Andreas, dhe përsëri Andrea dhe Filipi ja tha Jezusit. Por Jezusi u përgjigj atyre duke thënë: "Ora ka ardhur, në të cilën biri njeriu duhet të përlëvdohet. Në të vërtet po ju them, nëse kokra e grurit e rën në dhe nuk vdes, a mbetet e vetme, por po të vdes, jep shumë fryt. Kushe do jetën e vetë, do të humbas, e kushe uren jetën e vetë në këtë botë, do të ruaj për jetën e përjetshme. Në qovë se dikush më shërben, letë më ndjek, dhe ku jam unë, atje do të jetë edhe shërbëtori im. Dhe në qovë se dikush më shërben, ati do të nderoj. Tani shpirti im është i tronditur dhe çfarë të them? O atë, më shpëton nga kjo orë? Por për këtë erda në këtë orë, o atë, për lëvdoj emrin tëndë."
Atër një zerdi prej qelit, e kam përlëvduar dhe përsëri do ta përlëvdoj. Turma pra, që ishte pranishme dhe dëgjoj, thoshte se qenë një bubullim. Të tjerë thoshin, një engjëll i ka folur. Jezusi u përgjigj dhe tha, ky zë nuk ka ardhur për mua, por për ju. Tani është gjykimi i kësaj bote. Tani do të hidhet jashtë sundimtari i kësaj bote. Dhe unë, kur të jem ngritur lart nga toka, do t'i tërheqë të gjithë tek unë. Por ai thoshte këto për të treguar nga çdo vdekje e duhet të vdiste. Turma ju përgjigj, ne kemi dëgjuar nga ligji se Krishti mbetet për jetë. Tani si mund të thuash ti se biri njeriu duhet të ngrihet lart? Kush është ky biri njeriu? Atër Jezusi u tha atyre, drita është me ju edhe për pak kohë, ecni gjithsa keni dritë, që të mos ju zërë errësira, dhe kush ecën errësirë, nuk di se ku shkon. Pra atë sa keni dritën, ti besoni dritës, që të bëni bitë të dritës. Këto tha Jezusi, pasaj u largua dhe u shepre tyre. Por ndonë se kishte bërë shumë shenja para tyre, ata nuk besoni në ta, që të përmbushe fjale e profetit Isaia që tha, Zotë, kush i ka besuar predikimi tonë, dhe kujt ju zbulua krau i Zotit, prandaj ata nuk mund të besonin, sepse Isaia përsëri tha, i ka verbuar sytë e tyre dhe i ka ngurtësuar zemrat e tyre, që të mos shohin me sy dhe të kuptojnë me zemër, dhe të kthehen dhe unë t'i shëroj. Këto tha Isaia, kur e pa lavdinë e tij dhe foli për të. Megjithatë, edhe midis krerëve, shumë besuan në të. Por, për shkak të farisejnëve, nuk e rrëfenin, që të mos përjashtoheshin nga sinagoga, sepse deshën lavdinë e njerëzve më tepër se lavdinë e Perëndis. Por Jezusi thirri dhe tha, kush beson në mua, nuk beson në mua, por në atë që më dërgoj, dhe kush më sheh mua, sheh atë që më dërgoj. Unë kam ardhur dritë në botë, që kushdo që beson në mua të mos mbetet në errësirë. Dhe nëse ndokush i dëgjon fjalët e mia dhe nuk beson, unë nuk e gjykoj, sepse unë nuk kam ardhur ta gjykoj botën, por që ta shpëtoj botën. Kush më hedh poshtë mua dhe nuk i pranon fjalët e mia, ka kush e gjykon. Fjala që kam folur, ajo do ta gjykoj atë në ditën e fundit, sepse unë nuk fola për vetes ime, por ati që më dërgoj. Ai më ka urdhëruar që duhet të theme të shpallë, dhe e di se urdhërimi i ti është jetë e përjetshme. Gjërat pra, që them unë, i them ashtu si që mi ka thënë ati. Gjoni, kapitulli 13. Por përpara fesës e Pashkës, Jezusi, duke ditur se kishte ardhur ora e tij të kalon nga kjo botë e kati, duke dashur të vetët që ishin në botë, i deshi deri në fund. Dhe, kur mbaroi darka, mbasi djalli kishte shtënë në zemër Judit Iskariotit, birit të Simonit, që ta tradhtonte, Jezusi, duke ditur se ati kishte dhënë gjithçka në duar dhe se ai kishte dalë nga Perëndia, dhe te Perëndia po kthehej, ngrit nga darka dhe vuri me njën rroba dhe mori një pëlhur të lirt dhe ngjeshi veten e tij. Atëher hodhi ujë në një legen dhe filloi të lante këmbët e dishepujve dhe t'u afshinte me pëlhurën e lirt, me të cilën ishte ngjeshur. Erdhi pra te Simon Pietri dhe ky i tha: "Zot, ti të më lash këmbët?" Jezusi u përgjigj dhe i tha: "Atë që po bëj unë, ti tani nuk e di, por do ta kuptosh mbas kësaj." Pietri i tha: "Kur nuk do të më lash këmbët?" Jezusi u përgjigj: "Po nuk të lava, ti nuk do të kesh pjesë me mua." Simon Pietri i tha: "Zot, jo vetëm këmbët, por edhe duart dhe kokën." Jezusi i tha: "Ai që është i larë, s'ka nevojë vetë se të laj këmbët dhe është prejti pastër. Edhe ju jeni të pastër, por jo të gjithë, sepse ai e dinte se kush do ta tradhtonte." Prandaj tha: "Nuk jeni të gjithë të pastër." Dhe mbasi u lau këmbët, mori përsëri rrobat e tij, zuri vend rishtas në tryez dhe u tha atyre: "A e dini se çu kam bër? Ju më quani mësues dhe Zot, dhe mirë thoni, sepse jam. Në qoftë se unë, pra Zoti dhe mësuesi, ju lava këmbët juve, edhe ju duhet t'ja lani këmbët njëri tjetrit, sepse ju dha shembullin që ashtu si çu kam bër unë juve, të bëni edhe ju. Në të vërtet, po ju them, shërbëtori nuk është më i madh se Zoti i tij, as i dërguari më i madh se ai që e ka dërguar. Po t'i dini këto gjëra, të lumtur jeni ju nëse do t'i bëni. Nuk po flas për ju të gjithë, unë e di kë kam zgjedhur,
por që të përmbushet shkrimi. Ai që a bukon me mua, mbriti thembrën e tij kundër meje. Po ju them që tani, para se të ndodh, që kur të ketë ndodhur, të besoni se unë jam. Në të vërtet po ju them, kush pranon atë që dërgoj unë, më pranon mua, dhe kush më pranon mua, pranon atë që më ka dërguar. Mbasi tha këto, Jezusi u turbulluar në frymë dhe dëshmoi e tha, Në të vërtet po ju them, se një nga ju do të më tradhtoj. Atëherë dishepujt shikonin njëri tjetrin dhe ishin të hutuar se për kë po fliste. Por një nga dishepujt e tij, të cilën Jezusi e donte, ishte mbështetur te krahërori i Jezusit. Atëherë Simon Pietri bëri shenjë të pyeste kush ishte ai për të cilin foli. Por ai, duke përkulur mbi krahërorin e Jezusit, tha: Zot, kush është? Jezusi u përgjigj: Është ai të cilit unë do t'jap kafshatën, pasi ta kam ngjyrë. Dhe ngjeu kafshatën e ia dha Judit Iskariotit, birit të Simonit. Dhe pas kafshatës, atëherë hyri Satani në të. Atëherë Jezusi i tha: "Ç'ke për të bërë? Bëje shpejt." Por asnjë nga ata që ishin në tryez nuk e kuptoi pse ia tha atij këtë. Disa në fakt mendonin se, duke qenë se Juda e mbante qesen, Jezusi i kishte thënë: "Bli çfarë na duhet për festën, ose që t'u jepte diçka të varfërve." Ai pra, si mori kafshatën, doli jashtë më një herë, dhe ishte natë. Por kur doli ai, Jezusi i tha: "Tani biri njeriut është përlëvduar dhe Perëndia është përlëvduar në të. Në qovë se Perëndia është përlëvduar në të, Perëndia do t'a përlëvdoj edhe në vetvete dhe do t'a përlëvdoj më një herë. Djema, edhe pagës jam e ju. Ju do t'më kërkoni, por ashtu si që kam thënë judejnve. Atje ku shkoj unë, ju nuk mund të vini. Kështu tani, po ju them edhe juve. Po ju jap një urdhërim të ri, ta doni njëri tjetrin. Sikur se unë ju kam dashur ju, ashtu edhe ju ta doni njëri tjetrin. Pre kësa do t'ju njohin të gjithë që jeni dishepujt e mi, nëse keni dashuri për njëri tjetrin." Simon Pietri tha: "Zot, ku po shkon?" Jezusi ju përgjigj: "Atje ku shkoj unë, ti nuk mund të më ndjekësh tani, por më vonë do të më ndjekësh." Pietri i tha: "Zot, pse nuk të ndiq kam dot tani? Unë do të lë jetën time për ty." Jezusi u përgjigj: "Ti do ta lësh jetën tënde për mua? Në të vërtet po të them, gjeli nuk do të këndoj derisa të më kesh mohuar 3 herë." Gjoni, kapitulli 14. Zemra juaj mos u trombitë. Besoni në Perëndin dhe besoni në mua. Në shtëpinë e atit tim ka shumë banesa. Përndryshe, do t'ju thoja, po shkoj t'ju përgatis një vend. Dhe kur të shkoj t'ju përgatis një vend, do të them përsëri dhe do t'ju marrë pran meje, që aty ku jam unë, të jeni edhe ju. Ju e dini se ku po shkoj, penjini edhe udhën. Thomai i tha: "Zot, ne nuk e dim se ku po shkon, pra si mund t'a njohim udhën?" Jezusi i tha: "Unë jam udha, e vërteta dhe jeta, askush nuk vjen tek Ati përveç se nëpërmjet meje. Po të më kishit njohur, do të kishit njohur edhe Atin tim, që është tani e njihni dhe e keni parë." Filipi i tha: "Zot, na trego Atin dhe na mjafton." Jezusi i tha: "Ka kaq kohë që unë jam me ju dhe ti nuk më ke njohur, o Filip? Kush më ka parë mua, ka parë Atin. Si vallë po thua, na e trego Atin? A nuk beson se unë jam në Atin dhe se Ati është në mua? Fjalët që po ju them, nuk i them nga vetja, por Ati që qëndron në mua, a i bën veprat. Më besoni se unë jam në Atin dhe se Ati është në mua. Në mos, më besoni për shkak të vetë veprave. Në të vërtet po ju them, kush beson në mua, do të bëj dhe i veprat që bëj unë. Madje do të bëj edhe më të mëdha se këto, sepse unë po shkoj tek Ati im. Dhe çfarë do të kërkoni në emrin tim, do ta bëj, që Ati të përlëvdohet në birin. Në qoftë se do të kërkoni diçka në emrin tim, unë do ta bëj. Nëse më doni, mbani urdhërimet e mia. Dhe unë do t'i lutem Atit, dhe ai do t'ju jap një ngushëllues tjetër, që do të qëndroj përgjithmonë me ju. Frymën e së vërtetës, që bota nuk mund ta marrë, sepse nuk e sheh dhe nuk e njeh. Por ju e njihni, sepse qëndron me ju dhe do të jetë në ju.
nuk do t'ju lë bonjak, do të them të ju. Edhe pak dhe bota nuk do të më shoh më, por ju do të më shihni, sepse unë jetoj, edhe ju do të jetoni. Atë di do të njihni se unë jam në atin tim dhe ju në mua dhe unë në ju. Kush ka urdhërimet e mia dhe i mban, është ai që më do. Dhe kush më do mua, ati më do t'a doj. Dhe unë do t'a dua dhe do t'i shfaqem ati. Juda, ju Iskarioti, i tha, Zot, si vallë do të na shfaqesh neve dhe jo botës? Jezus ju përgjigj dhe i tha, Nëse ndo kush më do, do t'a mbaj fjallën time. Edhe ati im do t'a doj dhe ne do të vinë të kaji dhe do të bëjmë banesën të kaji. Kush nuk më do, nuk i zbaton fjallët e mia. Dhe fjallët që për dëgjoni nuk është imja, por e atit që më ka dërguar. Ju kam thënë këto, dërsa qëndroj me ju. Por ngushëlluesi, fryma e shenjtë, që ati do t'a dërgoj në emrin tim, a i do t'ju mësoj çdo gjë dhe do t'ju kujtoj të gjitha këto që ju thash. Paqen po ju lë, paqen time po ju ajap. Unë ju ajap, por jo si që jetë bota. Zemra juaj mos u tronditë dhe mos u friksoftë. Ju keni dëgjuar që unë ju thash. Unë po shkoj dhe do të kthehem te ju. Po të më donit, do të gëzoheshit sepse unë thash. Po shkoj tek ati, sepse ati im është më i madh se unë. Dhe ju a kam thonë tani, para se të ndodhë që, kur të ndodhë, të besoni. Nuk do të flasë më gjatë me ju, sepse po vjen sëmundimtari kësaj bote dhe ai nuk ka asgjë në mua. Por kjo ndodh që bota ta njohë se unë e dua atin tim dhe se bëj ashtu si që ati më ka urdhëruar. Grihuni, ikim prej këndejt. Gjoni, kapitulli 15. Unë jam ardhia e vërtet dhe ati im është veshtari. Çdo shërmend në mua që nuk e fryt, a je heq. Kurse çdo shërmend që e fryt, a je krasit që të jape dhe më shumë fryt. Ju tashmë jeni të pastër, për shkak të fjalës që ju kumtova. Qëndroni në mua dhe unë në ju. Sikur se shërmendi nuk mund të jap fryt nga vetja, po qëse nuk qëndron në ardhi, kështu as ju nëse nuk qëndroni në mua. Unë jam ardhia, ju jeni shërmendet. Kush qëndron në mua dhe unë atë, ai jep shumë fryt, sepse pa mua nuk mund të bëni asgjë. Në qoftë se ndonkush nuk qëndron në mua, hidhet jashtë si shërmendi dhe thahet. Pastaj i mbledhin dhe i hedhin në zjarr dhe digjen. Në qoftë se qëndroni në mua dhe fjalët e mia qëndrojnë në ju, kërkoni çfarë të doni dhe do t'ju bëhet. Në këtë është përlëvduar ati im, që të jepni shumë fryt dhe të bëheni dishepujt e mi. Sikur se ati më ka dashur mua, ashtu edhe unë ju kam dashur juve. Qëndroni në dashurinë time. Po të zbatoni urdhërimet e mia, do të qëndroni në dashurinë time. Sikur se unë i kam zbatuar urdhërimet e atit tim dhe qëndroni në dashurinë e tij. Këto gjëra ju a kam thënë që gëzimi im të qëndrojë në ju dhe gëzimi juaj të jetë i plotë. Ky është urdhërimi im, që ta doni njëri tjetrin ashtu si unë ju kam dashur juve. Askush s'ka dashuri më të madhe se kjo, që të jap dikush jetën e vet për miqtë e tij. Ju jeni miqtë e mi, nëse bëni çfarë do që unë ju urdhëroj. Unë nuk ju quaj më shërbëtor, sepse shërbëtori nuk e di ç'bën i Zoti. Por unë ju kam quajtur miq, sepse ju bëra të njihni të gjitha sa dëgjova nga ati im. Nuk më keni zgjedhur ju mua, por unë ju kam zgjedhur ju. Dhe ju caktova të shkoni dhe të jepni fryt, dhe fryti juaj të qëndroj, që çfarëdo që t'i kërkoni atit në emrin tim, ai t'ju ajap. Këto ju urdhëroj, që të doni njëri tjetrin. Nëse bota ju urren, ta dini se më ka urryer mua para jush. Po të ishit nga bota, bota do të donte të vetët. Por sepse nuk jeni nga bota, por unë ju zgjodha nga bota, prandaj bota ju urren. Kujtoni fjalën që unë ju thash. Shërbëtori nuk është më i madh se Zoti i tij. Nëse më kanë përndjekur mua, do t'ju përndjekin edhe ju. Nëse kanë zbatuar fjalën time, do të zbatojnë edhe tuajën. Por të gjitha këto gjëra do t'ju bëjnë për shkak të emrit tim, sepse nuk e njohin atë që më ka dërguar. O të mos kisha ardhur dhe të mos u kisha folur atyre, nuk do të kishin mëkat. Por tani ata nuk kanë justifikim për mëkatin e tyre. Kush më urren mua, urren edhe atin tim. O të mos kisha bërë në mes tyre vepra që askush tjetër nuk i ka bërë, nuk do të kishin mëkat. Por tani kanë parë dhe kanë urryer edhe mua edhe atin tim. Por kjo ndodhi që të përmbushet fjala e shkruar në ligjin e tyre. Më kanë urryer pa shkak.
por kur të vinë kushëlluesi, që unë do t'ju dërgoj prej atit, fryma së vërtetës që del nga ati, ai do të dëshmoj për mua. Dhe edhe ju do të dëshmoni, sepse ishit me mua që nga fillimi. Gjoni, kapitulli 16. Ju e kam thënë këto gjëra që do më skandalizoheni. Do t'ju përjashtojnë nga sinagogat. Madje po vjen ora që, kushdo që t'ju vras, do të mendoj se ai bën një shërbim perëndis. Dhe do t'ju a bëjnë këto gjëra, sepse nuk e ka njohur as atin, as mua. Por unë ju a kam thënë këto gjëra që, kur të vi ora, do kujtojni se unë ju a kisha thënë. Por këto nuk ju a pata thënë nga fillimi, sepse isha me ju. Por tani unë përshkoj të gaji që më dërgoj, dhe askush nga ju s'po më pyet, ku përshkon, madje, për shkak se ju a thash këto gjëra, trishtimi e ka mbushur zemrën tuaj. Me gjitha të, unë ju them të vërtetën, është mirë për ju që unë të shkoj, sepse, po nuk shkova, unë do të vitë ju në kushëlluesi, por, po shkova, unë do t'ju a dërgoj. Dhe kur të ketë ardhur, ai do t'a binë botën për mëkat, për drejtësi dhe për gjyqë. Për mëkat, sepse nuk besoj në mua, për drejtësi, sepse më përshkoj të kati im dhe nuk do të më shihni më, për gjyqë, sepse sundimtari kësaj bote është gjykuar. Kam edhe shumë për t'ju thënë, por tani ju nuk mund t'i mbani. Por kur të vi ai, fryma e vërtetës, do t'ju prinë në të gjithë të vërtetën, sepse nuk do të flasë për vetes, por do të flasë atë që do të dëgjoj dhe do t'ju kumtoj ato që do të vinë. Ai do të më përlëvdoj, sepse do të marrë pretimes dhe do t'ju akumtoj. Gjithë sa ka atë janë të mia, por këto ju thash se ai do të marrë presimes dhe do t'ju akumtoj. Edhe pak dhe nuk do të më shihni më, edhe përsëri pak e do të më shihni, sepse unë po shkoj tek Ati. Atëherë disa nga dishepujt e tij i thoshin njëri tjetrit, ç'është kjo që po na thot? Pak dhe nuk do të më shihni më, dhe përsëri pak e do të më shihni dhe, sepse unë po shkoj tek Ati. Thoshin pra, ç'është kjo pak për të cilën flet? Ne s'dim se ç'flet. Jezusi pra, e kuptoj se donin ta pyesin dhe u tha atyre, ju po pyesin njëri tjetrin pse thash, edhe pak dhe nuk do të më shihni më, dhe përsëri pak e do të më shihni? Në të vërtet, unë po ju them se do të qani dhe do të vajtoni për bota do të gëzohen. Ju do të hidhëroheni, por hidhërimi juaj do të kthehet në gëzim. Gruaja, kur lind, ka hidhërim, sepse i erdhi ora, por si ta lindë fëmijën, nuk kujton më ankthin, prej gëzimit që lindi një njeri në botë. Kështu edhe ju tani keni hidhërim, por unë do t'ju shoh përsëri dhe zemra juaj do të gëzohet, dhe askush nuk do t'a heqë gëzimin tuaj nga ju. Dhe atë ditë, ju nuk do të më pyesni më asgjë. Në të vërtet po ju them se çdo gjë që ti kërkoni Atit në emrin tim, ai do t'ju a jap. Deri tani ju nuk kërkuat asgjë në emrin tim. Kërkoni dhe do të merrni që gëzimi juaj të jetë i plotë. Ju a kam thënë këto gjëra në shëmbëtyra, por vjen ora kur nuk do t'ju flas më në shëmbëtyra, por do t'ju flas haptas për Atin. Në atë ditë ju do të kërkoni në emrin tim, dhe nuk po them se unë do t'i lutem Atit për ju. Vetë Ati ju do, sepse ju mërdeshët mua dhe keni besuar se unë dola nga Perëndia. Unë dola nga Ati dhe erdha në botë, përsëri po e lë botën dhe shkoj tek Ati. Dishepujt e tij i thanë, ja, ti tani po flet haptas dhe s'po përdor asnjë shëmbulltyr. Tani ne njohim se ti di gjithçka dhe s'ke nevojë që ndokush të pyes. Prandaj ne besojmë se ke dalë nga Perëndia. Jezusi u përgjigj atyre, tani besoni ju? Ja, po vjen ora, madje tashmë ka ardhur, që ju do të shpërndaheni, secili në punë të vet dhe do të më lini vetëm. Por unë nuk jam vetëm, sepse Ati është me mua. Ju a kam thënë këto gjëra që ta keni paqen në mua. Në botë do të keni shtrëngim, por merrni zemrën, unë e kam mundur botën. Gjoni, kapitulli 17. Këto tha Jezusi dhe ngriti sytë e tij drejt qiellit dhe tha, Atë, ora ka ardhur, përlëvdo birin tënd, që edhe biri ju të përlëvdoj, siç edhe pushtet mbi çdo mish, që ai t'u jap jetë të përjetshme gjithë atyre që ti ja ke dhënë. Dhe kjo është jeta e përjetshme, të njohin ty, të vetmin Perëndinë të vërtetë, dhe Jezu Krishtin që ti ke dërguar.
Unë nuk kam përlëptuar mbi tokë, unë kam kryer veprën që më ke dhënë të bëj, dhe tani më përlëvdo, ti o atë, pran teje, me lavdin që unë kisha pran teje para se të bëj bota. Unë kam dëftuar emrin tënd njerëzve që ti mi ke dhënë nga bota, ishin të tu dhe ti mi ke dhënë, dhe ata e kanë ruajtur fjalën tënde. Tani ata kanë njohur se gjithçka që ti më ke dhënë vjen prej teje, sepse ua kam dhënë atyre fjalët që ti më ke dhënë mua. Dhe ata i kanë pranuar dhe kanë njohur se me të vërtetë unë dola nga ti dhe besuan se ti më dërgove. Unë lutem për ta, nuk lutem për botën, por për ata që më ke dhënë, sepse janë të tut. Dhe të gjitha të mijat janë të tuat, dhe të tuat të mijat. Dhe unë jam përlëvduar me ta. Dhe nuk jam më në botë, por ata janë në botë. Dhe unë po vitë ti. O ati shenjt, duaj ata në emrin tëndë, ata që më ke dhënë, që të jenë një si kurse ne. Kur isha me ata në botë, unë i kam ruajtur në emrin tëndë. Unë i ruajta ata që ti më ke dhënë, dhe askush nga ata nuk ka humbur, përveç birit të humbjes, që të përmbushë e shkrimi. Dhe tani unë po vitë ti dhe i flasë këto gjëra në botë, që të kenë gëzimin tim plotësisht në veten e tyre. Unë nuk kam dhënë atyre fjalën tënde dhe bota ju rreu, sepse ata nuk janë nga bota, ashtu si edhe unë nuk jam nga bota. Unë nuk kërkoj që ti t'i heqësh nga bota, por që t'i ruash nga i digu. Ata nuk janë nga bota, sikurse unë nuk jam nga bota. Shenjtëroj ata në të vërtetën tënde, fjala jote është e vërteta. Sikurse ti më dërgove mua në botë, po ashtu unë i dërgova ata në botë. Dhe për ta shenjtëroj vetveten, që dhe ata të jenë të shenjtëruar në të vërtetë. Tani unë nuk lutem vetëm për ta, por edhe për ata që do të besojnë në mua me anë të fjalës së tyre, që të gjithë të jenë një, ashtu si ti, o atë, në mua dhe unë në ty, që edhe ata të jenë një në ne, që bota të besoj që ti më dërgove. Dhe unë kam dhënë atyre lavdin që më ke dhënë, që ata të jenë një, ashtu si ne jemi një, unë në ta dhe ti në mua, që të jenë të përsosur në një dhe që bota të njohë që ti më dërgove dhe i deshe ata, ashtu si më deshe mua. O atë, unë duaj që atje ku jam unë, të jenë me mua dhe ata që më ke dhënë, që ta shojnë lavdin time që ti më dhe, sepse ti më deshe para themelimit të botës. O atë i drejtë, bota nuk të ka njohur, por unë të ka njohur, dhe këta e ka njohur se ti më dërgove. Dhe i bëra të njohin emrin tënë dhe do të bëj ta njohin, që dashuria me të cilën ti më deshe mua, të jetë në ta dhe unë në ta. Gjoni, kapitullit 18. Mbas i tha këto gjëra, Jezusi doli me dishepujt e ti për te për rojt të Kedronit, ku ishte një kopësht në të cilin hyrja i me dishepujt e ti. Dhe Juda, i cili po e tratonte, e dinte vendin, sepse shpesher Jezusi bashkoj atje me dishepujt e ti. Atër Juda mori një kohor të ushtarësh dhe rojtar nga kryepriftërinjt dhe nga farisejnt, erdhi atje me fener, pishtar dhe me arp. Atër Jezusi, duke ditur gjithçka që do t'i ndodhte, doli dhe u tha atyre, "Kë kërkoni?" Ata ju përgjigjen, "Jezus Nazarenasin." Jezusi u tha atyre, "Unë jam." Por edhe Juda, që po e tradhonte, ishte me ta. Kur u tha atyre, "Unë jam," ata zbrapsën dhe ran për dhe. Atër i pyeti përsëri, "Kë kërkoni?" Por ata than, "Jezus Nazarenasin." Jezusi u përgjigj, "Ju kam thënë se unë jam, prandaj nëse më kërkoni mua, i lini këta të shkojnë, që të përmbushej fjala që kishte thënë, nuk humba asnjë nga ata që më ke dhënë." Atëherë Simon Pietri, që kishte një shpatë, e nxori, dhe i ra shërbëtorit të kryeprifit dhe ia preu veshin e djathtë, dhe shërbëtori quhej Mal. Por Jezusi tha Pietrit, "Fute shpatën tënde në mill, a nuk do ta pijun kupën që më ka dhënë ati?" Atëherë kohorta e ushtarëve dhe kapiteni dhe urëtarët e judenëve e kapën Jezusin dhe e lidhën. Dhe e çuan më parë te Kana, sepse ishte vjerri i Kajafës, që ishte kryeprifti i atij viti. Por Kajafa ishte ai që i kishte këshilluar judenët se ishte mirë që një njeri të vdiste për popullin. Por Simon Pietri dhe një dishepull tjetër ndiqnin Jezusin. Dhe ky dishepull ishte i njohur i kryepriftit. Dhe hyri me Jezusin në oborrin e kryepriftit. Por Pietri qëndroi përjashtë atë dera. Atëherë dishepulli tjetër, që ishte i njohur i kryepriftit, doli dhe foli me portierën dhe futi brenda Pietrin.
Dhe shërbëtoria për tjere i tha Pietrit, mos je dhe ti nga dishepujt e këtij njeriu? A i tha, nuk jam. Ndërkaq, shërbëtorët dhe rojtarët kishin bërë një zjarr me qymyr dhe qëndronin në këmbë ngroheshin, sepse bënd të ftoht. Edhe Pietri qëndron të në këmbë me ta dhe ngrohej. Por krye prifti e pyeti Jezusin për dishepujt e ti dhe për doktrinën e ti. Jezusi u përgjigja ti, unë i kam folur haptas botës. Unë gjithmon kam mësuar në sinagoge në tempull, ku gjithmon mblidhen udhënt dhe s'fola asgjë në fshehtësi. Ç'më pyet mua? Pyet ata që kanë dëgjuar ç'u fola atyre. Ja, ata e din çfarë kam thënë. Si i tha këto, një nga rojtarët që i rrinin në afër, i ra Jezusit me shuplak, duke thënë, kështu i përgjigjesh krye priftit? Jezusi u përgjigj, po të kem folur keq, dëshmoku është e keqja, por po të kem folur mirë, përse po më bie? Atëherë ana e dërgoj të lidhur të Kajafa, krye prifti, por Simon Pietri rrinte aty e ngrohej. I thanë pra, mos je edhe ti nga dishepujt e ti? A je mohoj dhe tha, nuk jam. Një nga shërbëtorët e krye priftit, një farefisi ati, të cilit Pietri ja kishte prerë veshin, tha, a nuk të pash në kopësht me të? Dhe Pietri e moj sërish dhe me njëherë këndoj gjeli. Pasen nga Kajafa e qonë Jezusi në pretorium, por ishte mëngjeserët. Dhe ata nuk hynë në pretorium, që të mos ndoteshin, por të mund të anin pashkën. Atër Pilati doli jashtë pranë tyre dhe tha, çfarë disilni kundër këtij njeriu? Ata u përgjigjen dhe i thanë, po të mos ishte keqbërës ky, nuk do ta kishim dorëzuar. Atëherë Pilati u tha atyre, merreni ju dhe gjykojeni sipas ligjit tuaj. Por judenjt i thanë, neve nuk na lejohet të vrasim njeri. Kjo ndodhi që të përmbushej fjala që kishte thënë Jezusi, kur kishte treguar se me vdekje duhet të vdiste. Atëherë Pilati hyri përsëri në pretorium, e thirrri Jezusin dhe i tha, a jeti mbreti i judenjve? Jezusi u përgjigja ti, e thua ti këtë nga vetja, apo të kanë thënë të tjerë për mua? Pilati u përgjigj, jam unë vall jude, kom bëju dhe krye priftërin të dorëzuan të kun, qëfar ke bërë? Jezusi u përgjigj, mbretëria ime nuk është prej kësaj bote, po të ishte mbretëria ime prej kësaj bote, shëbëtore të mi do të luftonin që të mos u dorëzohesh a judenjve, por se tani mbretëria ime nuk është prej këtej. Atëherë Pilati i tha, ti pra, që në ke mbret? Jezusi u përgjigj, ti thua se unë jam mbret, për këto unë kam lindur dhe për këto kam ardhur në botë, që do të dëshmoj për të vërtetën. Kushdo që është prej së vërtetës, dëgjon zërin tim. Pilati i tha, ç'është e vërteta? Dhe si tha këtë, doli përsëri pranë judenjve dhe u tha atyre, unë nuk po gjej në të asnjë faj, por ndër ju është zakon që unë t'ju liroj një për Pashkë. A doni pra që t'ju liroj mbretin e judenjve? Atëherë, të gjithë bërtitën përsëri duke thënë, jo këtë, por Baraban, por Baraba ishte një kucar. Gjoni, kapitulli 19. Atëherë pra, Pilati mori Jezusin dhe dha urdhër për ta shikulluar. Dhe ushtarë thurën një kuror me gjemba, ja vunë mbi krye dhe i veshën sipër një mantel të purpurt, dhe thoshin, përshëndetje, o mbreti i judenjve, dhe i binin me shuplaka. Pasaj Pilati doli përsëri jashtë dhe u tha atyre, ja, po ju anëzjerë jashtë, që ta dini se nuk gjenë në të asin faj. Jezusi pra doli, duke mbajtur kurorën prej gjembash dhe mantelin e purpur. Dhe Pilati u tha atyre, ja njeriu, kur e pan atë, kur e priftërin dhe rojtarët bërtitën, duke thanë, kryqëzoje, kryqëzoje. Pilati u tha atyre, merreni ju dhe kryqëzojeni, sepse unë u gjenë atë asnjë faj. Judenjt ju përgjigjen, ne kemi një ligj dhe si pas ligjit ton duhet të vdes, sepse bëri veten birë të Perëndis. Kur Pilati e dëgjoj këtë fjalë, u friksua edhe më, dhe hyri përsëri në pretorium dhe i tha Jezusit, nga je ti? Por Jezusi nuk i dha përgjigje. Atëherë Pilati i tha, mua s'më flet? Se diti që unë kam pushtetët të kryqëzoj dhe kam pushtetët të liroj? Jezusi u përgjigj, ti nuk do të kishe asnjë pushtet mbi mua, po të mos të të qedhën prej së larti. Prandaj, ai që më dorëzoi te ti, ka mëkat më të madh. Që nga atëherë Pilati kërkonte ta lironte,
por ju denjë bërtisnin, duke thanë, po e lirove këtë, nuk e miki Cezarit. Kush e bën veten bret, i kundërvihet Cezarit. Pilati pra, kur e dëgjoj këtë fjalë, e qoj jashtë Jezusin dhe ullë në fronin e gjyshit, në vendin e quajtur Kaldrëm, e në hebraisht Gabafa. Dhe ishte dita e përgatitjes së Pashkës, rreth orës së 6. Dhe u tha judenjve, jam breti juaj. Por ata bërtitën, hiqe, hiqe, kryqizoje. Pilati u tha atyre, ta kryqizojmë mbretin tuaj, kur e priftërin të përgjigjen, ne s'kemi mbret përveç Cezarit. Atëherë, pra, u dërzoi që të kryqizohej, dhe e morën Jezusin dhe e çuan tutje. Dhe ai, duke mbartur kryqin e tij, doli në vendin që quhet Kafka, që në hebraisht quhet Golgota, ku e kryqizuan edhe me dy të tjerë, andej edhe këtej dhe Jezusin në mes. Dhe Pilati shkroi edhe një mbishkrim dhe e vuri në kryq, dhe ishte shkruar, Jezus Nazarenasi, breti judejve. Kështu këtë mbishkrim e lexuan shumë nga judejt, sepse vendi ku kryqizua Jezusi ishte afër qytetit, dhe mbishkrimi ishte shkruar në hebraisht, greqisht dhe latinisht. Atë e kërë priftërin dhe judejnve i than Pilatit, mos shkruaj mbreti judejnve, por që a i ka than, unë jam mbreti judejnve. Pilati u përgjigj, atë që kam shkruar, e kam shkruar. Dhe ushtarët, mbas e kryqëzuan Jezusin, morën rrobat e ti dhe bën 4 pjesë, një pjesë për çdo ushtar, edhe tunikën, por tunika ishte pa tegel, e endur njësh nga maja e deri në fund. Prandaj ata i tha njëri tjetrit, le të mos e glisim, por të edhim short për të kujt i bjerë, që të përmbushë shkrimi që thot, i ndan midis tyre rrobat e mia dhe odhën short për tunikën time. Ushtarët pra i bën këto gjëra, por afër kryqit të Jezusit qëndroni nëna e tij dhe motra e nënës së tij, Maria e Kleopas dhe Maria Magdalena. Jezusi pra, kur pa nënën e tij dhe pransaj dishepullin që donte, i tha nënës së tij, o grua, ja biri yt. Pasaj tha dishepullit, ja nëna jote. Dhe nga jo orë, dishepulli e mori atë në shtëpinë e vetë. Pas kësaj, Jezusi, duke ditur që tashmë çdo gjë ishte kryer, që të përmbushë shkrimi, tha, ka metje. Aty pra, ishte një herë plot me uthull. Por ata e mbushën një sfungjer me uthull dhe e vunë një dek hisopi dhe afruan të goja. Por kur Jezusi mori uthullën, tha, u krye, dhe duke ulur kryet dha frymën. Duke qenë se ishte dita e përgatitjes, që trupa të mos qëndroni në kryshin e shabat, sepse e shabat ishte një ditë me rëndësi të veçantë, judenjt i kërkuan Pilatit që atyre të thyeshin kërcint dhe të iqeshin që andej. Ushtarët pra erdhën dhe ja thyen kërcint të parit edhe tjetrit që ishte kryqëzuar me të. Por, kur erdhën te Jezusi, dhe si pan se e tashmë kishte vdekur, nuk ja thyen kërcint. Por njëri nga ushtarët ja të shpoj brinën me një hesht, dhe me njëheri dori gjatë e uj. Dhe ai që ka parë, ka dëshmuar për këtë dhe dëshmia e ti është e vërtet, dhe ai e di se thotë të vërtetën, që ju të besoni. Këto gjëra në fakt ndodhen që të përmbushet shkrimi, nuk do t'i thyet as një eshtër. Dhe përsëri një shkrim tjetër thotë, do të vështrojnë atë që e kanë të shpuar. Pas këtyre gjërave, Jozefi nga Arimatea, që ishte dishepulli i Jezusit, por fshehtas nga frika e judenjve, i kërkoi Pilatit të merrte trupin e Jezusit, dhe Pilati i dha leje. Atëherë ai erdhi dhe e mori trupin e Jezusit. Por erdhi dhe Nikodemi, i cili më përpara kishte vajtur te Jezusi natën, duke sjell një përzierje prej mirre dhe aloe, prej rreth 100 librash. Ata pra e morën trupin e Jezusit dhe e mbështollën në pëlhura liri me erra të këndshme, si që zakoni varrimi ndër judenjt. Por në vendin ku ai u kryqëzua ishte një kopësht, dhe në kopësht një varr i ri, në të cilin ende nuk ishte vënë askush. Aty pra, për shkak të përgatitjes së judenjve, e vunë Jezusin, sepse varri ishte afër. Gjoni, kapitulli 20. Por ditën e parë të javës, në mëngjes, kur ishte ende errët, Maria Magdalena erdhi te varri dhe pa gurin të ngritur nga varri. Atëherë rendi dhe erdhi te Simon Pietri dhe te dishepulli tjetër, të cilin Jezusi e donte, dhe u tha atyre, e ngritën Zotin nga varri dhe nuk e dim ku e vun.
Atëherë Pietri dhe dishepulli tjetër dolën dhe erdhën te varri, por rendnin të dy bashk dhe dishepulli tjetër rendi përpara, më shpejt se Pietri dhe erdhi i pari te varri, dhe si u përkul, pa pëlhurat për liri të shtrira, por nuk hyri. Vjen pra Simon Pietri, që po e ndiqte, hyri në varr dhe pa pëlhurat për liri të shtrira, dhe rizën, që e vën mbi kokën e Jezusit, e cila nuk ishte bashkë me pëlhurat për liri, por ishte e mbështjellë në një vend, veç. Atëherë pra, hyri edhe dishepulli tjetër, që kishte arritur i pari te varri, dhe pa edhe besoi, sepse nuk e kuptonin ende shkrimin, që ai duhet të ringjalli për së vdekurish. Pasaj dishepullt shkuan përsëri në shtëpitë e tyre, por Maria qëndroi jashtë pranë varrit dhe po qante, dhe duke qarë, u përkull brenda varrit dhe pa dy engjëj me të bardha, duke ndenjur njëri të kryet dhe tjetri të këmbët ku qëtë trupi Jezusit. Ata i than, o grua, pse po qanë? U thot atyre, sepse e kanë hequr Zotin tim dhe nuk e di ku e kanë vënë. Dhe si tha këtë, ajo sua prapa dhe pa Jezusin që qëndronte në këmbë, por nuk e dinte se ishte Jezusi. Jezusi i tha, o grua, pse po qanë? Kë kërkon? Ajo, duke menduar se ishte kopshtari, i tha, Zot, po e pa të hequr ti, më thuaj ku e vure dhe unë do ta marrë. Jezusi i tha, Mari. Ajo usual dhe i tha, Raboni, që do të thot, mësues. Jezusi i tha, mos më prek, sepse ende nuk jam gjitur të kati im. Por shko të vëllezit e mi dhe u thuaj atyre, unë po ngjitem të kati im dhe ati juaj, të Perëndia im dhe Perëndia juaj. Atëherë Maria Magdalena erdhi tua njoftoj dishepujve se kishte parë Zotin dhe se i kishte thënë asaj këto gjëra. Pastaj në mbrëmje të po asaj dite, që ishte para javës, ndërsa dyert të vendit ku qenë mbledhur dishepujt ishin të mbyllur nga frika judenve, erdhi Jezusi dhe qëndroi në mes dhe u tha atyre, paqja me ju, dhe si tha këto, u tregoi atyre duar dhe brinjën e tij. Dishepujt pra, kur e pan Zotin, u gëzuan. Pastaj Jezusi u tha atyre përsëri, paqja me ju, sikurse më ka dërguar mua Ati, ashtu unë po ju dërgoj ju. Dhe si tha këtë, u kati mbi ta dhe u tha, merrni frymën e shenjtë. Kujt do t'ia falni mëkatet, do t'i jenë falur. Kujt do t'ia mbani, do t'i jenë mbajtur. Por Thomai, i quajtur Binjaku, një nga të 12-ët, nuk ishte me ta kur erdhi Jezusi. Dishepujt e tjerë, pra, i than, kemi parë Zotin, por ai u tha atyre, po nuk pashë në duart e ti shenjën e goshtave, dhe po nuk vura gishtin tim të shenja e goshtave, dhe po nuk vura dorën time në brinjën e ti, unë nuk do ta besoj. Dhe 8 ditë më vonë, dishepujt e ti ishin përsëri brenda dhe Thomai ishte me ta. Jezusi erdhi, donë se dyert ishin të mbyllura, dhe qëndroi në mes dhe tha, paqja me ju. Pasaj tha Thomait, vëre gishtin tënd këtu dhe shiko duart e mia, dhe shtrije dorën tënde dhe vëre në brinjën time. Dhe mos i mos besues, por besues. Atëherë Thomai u përgjigj dhe i tha, Zoti im dhe Perëndia im. Jezusi i tha, sepse më ke parë, Thoma, ti ke besuar. Lumë ata që nuk kanë parë dhe besuan. Jezusi bëri edhe shumë shenja të tjera para dishepujve të tij, të cilat nuk janë shkruar në këtë libër. Por këto gjëra janë shkruar që ju të besoni se Jezusi është Krishti, biri i Perëndisë dhe që duke besuar të keni jetë në emër të ti. Gjoni, kapitulli 21. Pas këtyre gjërave, Jezusi u shfaq përsëri dishepujve pranë detit të Tiberiadës, dhe u shfaq në këtë mënyrë. Simon Pietri, Thoma i quajtur Binjaku, Natanaeli nga Kana e Galiles, Bite Zebedeut dhe dy të tjerë nga dishepujt e ti ishin bashkë. Simon Pietri u tha atyre, po shkoj të peshkoj, ata i than, po vim edhe ne me ty. Dolën dhe hipën më njëherë në bark, por atë natë nuk zun asgjë. Por kur ishte tashmë mëngjes, Jezusi ndenjë të bregu. Me gjitha të, dishepujt nuk e dinin se ishte Jezusi. Dhe Jezusi u tha atyre, o djema, a keni ndonjë gjë për të ngrën? Ata ju përgjigjen, jo. Dhe ju tha atyre,
hidhni rjetën në anën e djathtë të parkës dhe do të gjeni. E hovën pra dhe s'mundën më ta tërhiqnin nga shumica e peshqve. Atëherë ai dishepull, të cilin Jezusi e donte, i tha Pietrit: "Është Zoti." Simon Pietri, pra, kur dëgjoj se ishte Zoti, u ngjesh me rrobën e sipërme, sepse ishte i zhveshur dhe u hodh në det. Por dishepujt e tjerë erdhën me bark, sepse nuk ishin shumë larg nga toka, vetëm rreth 200 kubit, duke të rrequr rjetën me peshqit. Por si dolën në tokë, pa një zjarr me prush dhe peshk të vënë mbi të dhe bukë. Jezusi u tha atyre: "Sillni nga peshqit që zut tani." Simon Pietri ipi në bark dhe nxori në tokë rjetën, plot me peshq të mëdhenj, 153, dhe megjithëse ishin aq shumë, rjeta nuk u shqye. Jezusi u tha atyre: "E jani dhe hani mëngjes." Dhe asnjë nga dishepujt nuk guxonte ta pyeste: "Kush je ti?" Duke ditur se ishte Zoti. Atëherë Jezusi erdhi, mori bukën dhe u dha atyre, po kështu edhe peshkun. Kjo ishte tashmë e treta herë që Jezusi ju shfaq dishepujve të tij, mbasi u ringjall prej së vdekurish. Por mbasi hëngrën mëngjesin, Jezusi i tha Simon Pietrit: "Simon Jonas, a më do ti mua më shumë se këta?" Ju përgjigj: "Po, Zot, ti e di se unë të dua." I tha përsëri: "Kulloti qengjat e mi." Përsëri i tha për të dytën herë: "Simon Jonas, a më do ti mua?" Ju përgjigj: "Po, Zot, ti e di se unë të dua." A i tha: "Ruaj delet e mia." E pyeti për të tretën herë: "Simon Jonas, a më do ti mua?" Pietri u trishtua pse e pyeti për të tretën herë: "A më do ti mua?" Dhe i tha: "Zot, ti i di të gjitha gjërat, ti e di se unë të dua." Jezusi i tha: "Kulloti delet e mia. Në të vërtet të them, kur ti ishe më i ri, ngjishje vetën tënde dhe ecje ku të doje. Por kur të jesh plak, do t'i shtrish duart dhe dikush tjetër do të ngjesh, e do të çoj atje ku ti nuk do të doje." Por këto i tha, duke treguar me çvdekje do ta kulëvdonte Perëndin. Dhe si i tha këto, i tha: "Diqme." Dhe Pietri u kthye dhe pasi po e ndiqte dishepulli, të cilin Jezusi e donte, ai që gjatë darkës ishte mbështetur mbi krahërorin e Jezusit dhe kishte thënë: "Zot, kush është ai që po të trathon?" Kur Pietri e pa, i tha Jezusit: "Zot, dhe me të çdo të bëhet?" Jezusi i tha: "Nëse dua që ai të rri derisa të vi, ç'të duhet? Ti ndiqme." Atëherë doli fjala midis vëllezërve se ai dishepull nuk do të vdiste. Por Jezusi nuk i tha se ai nuk do të vdiste, por: "Nëse dua që ai të rri derisa të vi, ç'të duhet?" Ky është dishepulli që dëshmon për këto gjëra dhe që ka shuar këto gjëra, dhe ne dim se dëshmia e tij është e vërtetë. Janë edhe shumë gjëra të tjera që bëri Jezusi, të cilat po të shkrueshin një nga një, mendoj se vetë bota nuk do t'i nxinte librat që ishin për të shkruar. Amen.